Përshëndetje dhe mi mbrëma gjithë, jemi live në transmitimin e sejentes tu në pressing dhe jemi pak si shumë, po më vjen shumë mirë që jemi shumë. Sot na është mbushur shtëpia, le të themi, por nuk e di, kemi të dyja palët, uroj që të jetë e qetë situata dhe harmonike dhe të jetë ashtu si takon sportit, të mos nxefet aq shumë. Okej, mirë, do të ndalemi sot tek derbi i kryeqytetit, një vigjilje fantastike, gjithmonë prodhon jehon të madhe, është sfida vitrine e futbollit shqiptar, Tirana dhe Partizani ndizet flak kryeqyteti. Ne do të flasim gjatë për këtë sfidë, sepse natyrisht janë dy skuadra, të cilat përveç Shkunjit në standard që kanë me njëri tjetrin të këhershëm të përsa herë ballafaqohen, natyrisht kanë edhe objektivat përkatës. Ne do të flasim do të flasim gjatë për këtë sfidë, sepse janë përballë Gazdemi me Ridalilin, Sormani me Egbon, Gent Muça me krahun tjetër me kapitenin. Sardi dhe me Dasarën, pse jo, Guerilcat me Fanatiksat dhe përballësh kryeqyteti me kryeqytetin, sepse luhet derbi. Po mos harroni themi që ajo që e bën më interesante është dhe vendosja e tyre në renditje, që e bën më të nxehtë situatën. Absolutisht më të nxehtë. Ne sonte në studio kemi një panel sa teknik, po edhe pjesë e tifozerisë dhe pjesë që vjen nga media, Suleman Starova, Agim Canaj, Florian Liza, Ermal Tahiri, Enos Karço, në studion tonë janë pjesë e formacionit pressing, gazetarja dhe moderatorja Dasara Karaiskaj, tifoze e kahershme e Tiranës, ndër vit. Po që kjo është herezi, more. Është provokim. Është provokim. Unë them që ishte lapsus. Mirë, e mendoj dhe unë. Tifoze e Partizanit, sa do të flasun, nuk gabon kamera. Mi mbrëma Dasara, tifoze e Partizanit, DJ Sardi, le të themi, vjen nga një botë krejtësisht tjetër, nga një botë e muzikës, se artit e çdo lloj gjëje, po dhe tifozi sportit, mi mbrëma tifoz me Tiranën. Tifoz me Tiranën që i vogël. Që i vogël. Dhe është botë krejtësisht tjetër se Sardi ka luajtur futboll me stadion. Ke luajtur pak futboll në kohën e këtyre djembe dhe kam përshtypjen dhe je dhe pjesë e një produksioni tri për Tiranën. Po, jam pak a shumë në stafin, po themi që po ndërtojmë për 100 vjetorin e ekipit Tiranës, një him të ri, po themi. Një him të ri për Tiranën, po DJ Sardi tifoz Bledian Koga nga Syri.net, ka hershëm tifozi Partizanit. Me mbrëma, Bledi, faleminderit për prezencën në studio i Tiranës. Partizani është një skuadre e madhe për diskutim. Si? Është një skuadre e madhe, po them. Është një skuadre për shiko. Lëre, ironisë e gati për të të kafshuar, e kemi edhe... Nuk e dim se u kanë ullur andej ty. Sot vetëm ke thënë pak në pozitë, se si Bledin, si Sardin i simpatizoi du fort, janë çuna shumë të mirë, të aftë në profesionin e tyre. E kanë prish me këtë Tiranën. E kanë prish pak me Tiranën. Megjithatë, e ke parasysh është se puna asaj që kur je talent i ke gjithë mirë atë, diku duhet ta prishësh për të prishë syrin e keqe dhe këta. Është një reklam që në Tiranë ke parasysh i mirë ta i çuni, po nuk është me Tiranën edhe ngelet pa gru. Kështu që duhet të qenë dhe me Tiranën për këtë arsye. Megjithatë, kemi kohë për të fiskuar, do ndalemi gjatë, kemi edhe le të themi me mirëkuptimin dhe falënderimin për dy klubet respektive, kemi skuadrën e 19 vjeçarëve të Partizanit, një krah kuptohet jo e plot, një pjesë e tyre, si dhe fituesit e Kupës së Shqipërisë të Tiranës për 17 vjeçar, nga klubi futbollit Tirana dolën fitues, e mundën Partizanin e 17 vjeçarëve 4-0, megjithatë ky është futbolli ka gardë, aty fituan ata një derbi të vogël paraprakisht, por le të themi është sfida e tyre. I kemi këtu, do t'i angazhojmë her pas here, natyrisht, sepse në fund, mas shumë kohësh, do të shohim këta në fush, në derbet respektive mirë. Por jo vetëm. Por jo vetëm. Sepse, në një të ardhme shumë tafërt, që? Do lutet derbi i futbollit për femra. Derbi i futbollit për femra. Kështu që jemi gati për ta përhapur futbollin. Po ti je i bindur që nuk do ketë kurrë këtë jehon dhe këtë vigjilje. Këtu gabon dhe po jo, nuk ka problem, po është gjë për tu parë, po do ta shohësh me vëmendje pasi ta kuptosh mirë çdo tot futboll për femra. Mirë, flasim pak për meshkujt se ka kohë për femrat. Flasim pak për futbollin e meshkujve. Nuk e çaj bën. Flasim pak për futbollin aty ku duhet. Mirë, ne do të shkojmë me njëherë, kemi shumë për të përcjell, por marrim nga një xhiro të vogël të parë të opinioneve. Starova Shkurt, një ndeshje vitrinë. Derbi është ngjarja më e rëndësishme e futbollit shqiptar. Është kënaqësi për të gjithë
Edhe për ato që nuk janë tifoza me dyja skuadrat, pra vëmendja është e gjithë vendit, bile shumica e rasteve harrohet dhe politika, çdo gjë flitet për futboll, kjo është gjithë bukuria, sidomos vigjilja e derbit është edhe akoma e bukur. Vigjilja akoma e bukur. Mirë do ishte që këtë që tha Starova t'ja sqaronim trajnerit Tiranës që nuk e ka marrë seriozisht, thotë që është një ndeshje si gjithë të tjerat dhe do të zbresim fush me një ndeshje si gjithë të tjerat, ndërkohë që në rastin e derbit në të gjithë botën flasim për një atmosferë tjetër, nuk flasim më për futboll ose për një takim si gjithë të tjerët. Shiko, nuk është i vetmi trajneri i Tiranës, zoti Egbo, i cili gjithmonë e ka trajtuar ndeshjen pas ndeshje dhe, si me thonë, analiza e ka dhënë të drejtë mbas 12 ndeshjesh me 11 fitore dhe një barazim ndryshe nga skuadra tjetër. Po mos merrem me statistika, po merrem konkretisht Jo, me ato nuk që janë ka statistika thënë. vjetore, statistika mujore, në fakt, që është vërtetë se do të kisha kursyer po të ishte e Fillimi i kundërta. suksesit e Gbos ka qenë me Partizan. Dhe pikërisht kjo arsye, domethënë që njeriu e shef ndeshje pas ndeshje dhe sigurisht që ndeshje në fund të përveç Suksesi nuk matet me një fitore mbas 100 vjetësh, ja. Jo, nuk matet mas një, ne sigurisht Ndoshta analizën ta bëjmë pishet fund të uni fare, pak atë por euforin. nëse doni dhe besoj edhe ekspertët do na ndihmojnë për analizën, sigurisht që do të shohim se kush si ka performuar njëra, si ka performuar tjetra. Sigurisht kur ne jemi mundur vite më parë kemi marrë, le të themi, kostot në për studio edhe në për analiza, sot të dhënat e këtij emisioni, me cilin do bazojmë edhe diskutimin tonë, japin të drejtë zotit Egbo dhe lojtarëve të Tiranës. Kjo është fakti. Ja, fakti është që ti fole shumë bukur, po konkretisht është si Në ndeshjen e fundit që ka fituar mbas vitit 90 vetëm një herë. Në ndeshjen e fundit. Dhe bëm në fytyrën tuaj atë fitore. Në ndeshjen e fundit. Vitit 90 ka dalë 2 herë dhe jo Në një ndeshjen herë. e fundit që ka fituar Tirana. 93-shin edhe Ndeshjen e fundit që ka fituar Tirana. Ndërsa Kokës do t'i thoja vetëm që nëse do i marr statistikat mujore me dhe vjetore. E njëjta është ndeshja prap nesër, 6 pikësh Partizani dhe mund ndryshojnë prap rolet ato, prandaj mos e thoni. Se si dihet si shkon ndeshja. Po pra një fitore nuk është Derbi është derbi që kur në kohët e atërshme dhe deri më sot në çdo lloj kohe dhe në çdo lloj momenti derbi është derbi. Jo, askush nuk po ulëre fitore. Kur kemi qenë ne dhe edhe sot po derbi quhet. As atëherë s'ka qenë ndryshe, as tash. Ideja është që biletat këtë radhë janë shit më shumë se çdo herë tjetër. Pra kjo derbi, kjo derbi kanë dhënë rëndësi edhe tifozët, edhe ato që janë tifozë me Partizan apo Tiranë. Një nga vlerat një. Sa pika, sa diferencë është dhe sa distancë kanë me njëra tjetrën. Derbi është derbi. Prandaj duhet rëndësia shumë e madhe. Një nga vlerat kryesore të ndeshjes nesër, derbi është ka shluetur, do luhet. Patjetër. Kemi 4 derbi në vit. Çmimi i lartë. Gati po i del pak boja. Çmimi i lartë i argëtimit parave nga klubi. Ky është lajm mirë për futbollin. Kjo është gjëja më pozitive që nëse do të vjet një standard i tillë dhe nëse do ndiqet pastaj vazhdimisht, kjo do thotë që për një kohë shumë gjatë, klubet nuk do kenë nevojë të financohen nga njerëz, nga presidenti, nga aparatet e tyre, por do vetë financohen nga tifozët e tyre. Dhe besoj që kjo është gjëja më pozitive që stadiumi i ri, përveç faktit që është jashtëzakonisht i bukur, atraktiv, cilësor, i jep mundësinë klubeve të fitojnë para nëpërmjet. Mirë, mos futemi në këtë politikë se kështu i bie. Kambodja do neshë dhe vazhdojnë. Nuk kanë arritur ndeshja. Vetëm Tirana Partizani derbi mund ta argëtojnë. Ndeshja do të vinë në një nivel të caktuar. Neve duhet që të kemi para për ta bërë një gjë të tillë. Po pra po. Dhe nëse ndeshja vetë financon ndeshjen, atëherë besoj që kjo është gjë më pozitive. Unë besoj ndryshe, është njësoj si kur t'i vinë TJ Ermani dhe sa njerëz do vinë, me TJ Sardin do vinë më shumë atje, apo do vinë më shumë me Bylici. Kja fikse the shumë mirë. Është derbi pra, është ndryshe. Edhe kjo iniciative natyrisht impianti qëndron, po mos haroj që nesër një llokum të madhe e merr dhe institucioni. Profesor Canaj, vite derbi. Ikën klube. Ikën klube një shumë e madhe. Nëse do ta them me WhatsApp. Po. Derbet në përgjithësi janë të rëndësishme. Janë të rëndësishme për momentin se ku ndodhen skuadrat dhe një derbi i tillë është shumë i rëndësishëm sepse ka një fillim edhe një fund, do të thosha unë, i nesëm. Sepse luhet derbi i tretë dhe do ta quaja për Tiranën derbin e konfirmimit dhe për Partizanin derbin e revanshit, që do të thotë, nëse Tirana do të vazhdojë këtë rrugë që e ka treguar, do t'jetë forca e parë për të marrë kampionatin. Në qoftë se do të ndodhe e kundërta, them që revanshi Partizanit do ta sjellë atë në një drejtim që mund të jetë një duel tresh për fitimin e kampionatit. Duel tresh për fitimin e kampionatit, një situatë Starova ku natyrisht
lërëzohen të gjitha ecuritë deri tanishme, duket sikur zerohet si është situata, si kanë shkuar ekipet deri tani, sepse vjen derbi, karikimi është konstant dhe kushdo që t'hidhet në fush e ka përballë. Ka pak mungesa Partizani, Tirana është më e plotësuar, ka moment më të mirë, por luhet atje. Po ka dhe rikthime. Ka dhe rikthime. Derbi, jemi këtë derbi gjithmonë dhe rëndësia dhe veçanta që bën rrit përgjegjësinë të gjithëve, që nga drejtuesët, si të thatë ju, që nga presidenca, që nga stafi teknik, lojtarët e të gjithë, për t'i dhënë një kënaqësi tifozave të cilët e kanë ditë veçantë dhe herë pas here keni gjuar shprehjen që më mirë duhet fitoj derbin se të fitoj kampionatin. Kjo është një përgjegjësi që e kanë gjithë lojtarët, që e kanë trajnerët, Ekboja i referohet, me drejt referohet skuadrës vetë, nuk është se analizoj, se Ekboja nuk është se është i ri këtu në Shqipëri, e di se qatë do të thotë, dhe me thënë, që përballosh një derbi dhe se qatë do të thotë ta fitosh derbin, ose ta humbasësh. Ka rëndësinë e vetë, sepse përveç kënaqësisë madhe që i jep publiku tënd, rritet ana morale e skuadrës. Shembulli i fundit është fitoria e Tiranës pas kaq kohës me Kuksin. Apo thonë Partizanin. Me Partizanin. Që përkon tamam me këtë që po them, që ajo anë psikologjike ndikoi pastaj. Patjetër. Që jehona e saj të vazhdonte dhe kishte 8 fitore sot. Mas kaq vite që nuk e kishte këtë fat ta fitonte derbin, i shkoi përmbar. Pastaj se si gjen Vigjilja, si e gjen derbin, si e gjen të dyja skuadrat, do them që Tirana ka një gjendje të mirë morale. Do vim edhe aty për ta prekur në detaj. Paket motivimit. Gjetja e ekuilibrit dur për motivimin, jo mbi motivimin. Rrezikon që ndeshja derbi të shkoj tek varianti i mbi motivimit, i cili do të ishte i dashur për kemi të bëjmë nivel turit dobët, ne të flas për dy skuadra që janë profesionistë dhe nëse ndikon atëherë po unë mendoj që të dyja skuadrat. Nëse indikon mbi motivimi, do të thotë që mbi motivimi nuk është rast. Unë paktën nga informacion që kam pasur nëse kur Tirana nuk e fitonte derbin, një nga arsyet kryesore ishte pikërisht kjo ideja e mbi motivimi, presioni që vinte kryesisht nga ana e tifozërisë. Është tifoz dhe kjo shpesh herë, pra ne kemi parë derbi që Tirana mund të fitonte, por për shkak të këtij autokarikimi ose mbi karikimi, shpesh herë kjo ka ndikuar në mënyrë negative. Nëse trajneri arrin ta menaxhojë këtë momentum dhe kam përshtypjen që Ekbo duke qenë për shumë kohë numri 2 i Tiranës, ka arritur ta kuptojë se çfarë realisht e ka dëmtuar skuadrën, sidomos në ndeshje vendimtare të këtij niveli. Dhe jo më kot ne shohim një Tiranë që ndryshe nga herët e tjera që i humbiste ose i barezonte ndeshjet minutat e fundit, ne kemi parë që të paktën 3-4 fitoret më të rëndësishme që kemi patur. Ajo me Bylisin, ajo me Kuksin, me Vllaznin po doni, pra kanë ardhur pikërisht si këtij rezultati të besuarit deri në fund, por duke ruajtur qetësinë dhe duke patur besim se çfarë përfaqëson ajo që është bluza e Tiranës. Ajo që po shkojmë në këtë ndeshje është praktikisht një rikthim në përballje në një fazë më parë, por me krahet kundërtar. Nëse sezoni në fazën tjetër ishte Tirana që ishte në rrezik të zbriste poshtë dhe të luftonte për pjesën e poshtme të renditjes dhe Partizani ishte në krye dhe vinte nga një situatë e mirë, tashmë është krejt e kundërta dhe Partizani do të tentoj të bëj atë që bëri Tirana me Ekbon në momentin kur erdhi në bankinë. Do të jetë e vështirë sepse ka marrë një goditje Partizani, ka marrë atë në ballsh nga barazimi 2-2, por edhe nga faktori i arbitrimit dhe mbetet një pikë tashmë delikate. Kjo muhabeti i arbitrimit, me thënë drejtë, nuk besoj që duhet tani. Po nisëm diskutimin që këtu, kjo është diskutim shumë i tepërt. Domethënë është ne kemi parë raste të çuditshme që si me thonë e kanë ndikuar Tiranën, por nuk ka lidhje arbitrimi me atë çfarë jepet në fushë. Shumë rrallë, mos me thonë, apo thuaj asnjëherë, arbitrimi ka ndikuar tek derbi. Jo, nuk po flas për derbi, po flas për peshën psikologjike që kanë lojtarët që vinë nga një traumë e marrë në ndeshjen me Bylis. Unë kam parë pretendimet e skuadrave, gjithmonë futbolli i tillë është. Ne kemi parë ndeshje të mirëfillta Champions League, po marr rastin e Milanit me Fiorentinën. Ishte rasti konkret kur u dha penalltia. Ishte po të bëj një krahasim. Pra, janë me VAR dhe prapë nuk e shohin. Tani të ngresh pretendimet që Partizani nga që nga dëmtuar
shkuar nga arbitrini. Pesha psikologjike, Kjo është filozofi humsi, e patshim edhe le ta mbajnë, po nuk mendoj që është justifikim. Po të më dëgjoj me vëmendje, është pjesa që po thosha që Nëse flasim për arbitrimin është dëmtuar nga ndeshja tjetër, të rinë shpirti dhe Tirana. Pesha që bëjnë gabimet arbitrare. Nuk ka asnjë peshë. Partizani ka marrë pikët që meriton, asgjë më shumë, edhe asgjë më Do pak. futen fush, respektojnë ekipin kundërshtar, respektojnë ekipin e vet. Të respektojnë vetën e vetë, do luftojnë shlidhe ka me byli si në albitri. Ti luj në 90 minuta luftoj. Në që ta s'kan karakter, të futët në fush, sepse albitri të nesha kaluar nuk i dha fitoren, pasaj është tjetër gjë, po flasim për një nivel amator. Ti kur fillon lëvizat të DJ-t dhe të ka ndodhur një defekt që ka e ke sindromin që mos të ndodhë edhe një herë. Jo, e kam rezervat aty në moment. Po dakor, po kështu është. Funksionon, bie një pesha një derbi ka shumë role. Nuk është vetëm roli i kush do fitoj Tirana, apo do fitoj Partizani. Në këtë derbi nuk ka rëndësi se si është Tirana në këtë moment dhe si është Partizani. Derbi e para fillon njerë nga zemra që kanë lojtarët mrena dhe çfarë do japin fush, pa tu rëndësi pikët. Kjo është e para. E dyta, në këtë derbi rol të rëndësishëm luajnë tifozët. E treta, në këtë derbi rol të rëndësishëm luajnë të dy trajnerët. Nuk është vetëm Ekboja një trajner shumë i mirë, sipas mendimit ta si e theti se ai e ka shndruar Tiranën, po është edhe ky tjetri Romani, që edhe ky po fillon dhe po jep efekt absolutisht. Pastaj në një derbi shumë i rëndësishëm janë ndrimet. Ndrimet. Patjetër. Në një derbi prap shumë i rëndësishëm është ajo që më pëlqeu shumë edhe nga drejtori i Partizanit që e tha Troç për kthimin edhe të Malet që po është dënuar për këtë. Mos i futem anës teknike sepse do vim aty, jo do të vim, do të japon me. Kur do vish më tani? Ky derbi që po themi neve, sepse i merr minutat të Sarës. Kjo është një rol shumë i rëndësishëm për t'i dhënë anë psikologjike. Nëse do ta kuptosh se çka ka thënë ai. Në këtë rast cili ka më shumë rëndësi, ana teknike apo psikologjike Ermal, në këtë derbi, pikërisht në këtë. Psikologjike. Psikologjia është e parë në çdo derbi. Jo, po në situatën që janë tani Tirana në vend. Pra, mos i kapim kështu. Kjo derbi për mua është festë. Cila ka më shumë rëndësi, thash, ana psikologjike apo teknike në këtë derbi? Ore fest po e pe nga jashtë, po aty brenda është luftë. Është një opinion i Luftë në fund festë. Një sekond, është një opinion i përgjithshëm që thonë që lojtarët, futbollistët në përgjithësi, niveli i tyre nuk ngrihet kurrë në një nivel mbi mesatar shoqëror. Dhe ky nivel, domethënë, është gjithmonë i përçmuar për futbollistët. Nga doli psikologjia, elementi bazë në futboll. Po njerëz janë ata që s'ka psikologjia ta ndjenja. Se po i trajtojnë futbollistët të psikologjia që na vjen neve domethënë në nivelin e parë. Tash të flasim, jemi duke folur për derbin dhe duhet ç'a ndodh me derbin. Gara fillon që nga presidenca, dumne kjo është, që i bje dhe aty në një ngarkesë më tepër, që i në të argjën para dhe në kushtet e një rezultatit dobet, e dim se që ndodhë. Është një garë me disë dy tifozerive ku që bën koreografin më të bukur. Është pa tjetër rezultatin mes, mos harroni që Tirana do me dal kampion, Partizani do me dal kampion dhe është edhe përgjegjësia e rezultatit. Sigurisht që është një ngjarje e shënuar për çdo njeri se kemi provu derbet si lojtarë si trajner, edhe gjumi nuk dze natën, një javë përpara edhe nga kënaqësia që jenë sytë e gjithë Shqipërisë, edhe për te Shqipërisë. Kjo është një privilegj për ato që luajnë. Kjo është kënaqësia. Nga ana tjetër, në rast se je profesionist, këto lloj emocionesh duhet vlen pozitivisht, jo negativisht. Po një lojtar që ka deficienta, që mund të jetë i ri, mund të ketë eksperiencën, kemi pasur edhe ndeshje të tjera kur ka rastisë që ka nuk ke disa lojtarë që nuk e njohin derbin, këto e njohin gjithë derbin këtë radhë. Kështu që, por përgjegjësia për pikët, sepse siç e thatë edhe ju në fillim, Tirana me këto e shton atë anën, shtohet morali, po pret edhe ç'a do ndodhi me kundërshtarin tjetër që është Kuksi Teuta, janë dy pretendentë për kampion dhe ato. Partizani nga tjetër ka vështirësinë tjetër sepse i duhen pikët se s'bën. Sepse në rasht janë gjithë to që janë vigjilje derbi. To janë vigjilje. Tashti se si do dali derbi. Derbi do të kthejmë kokën dhe nga historia. Historia ka tregu që pse je i pari edhe për lume verin e 7, rezultati nuk i dihet. Derbi është 50-50, edhe pse po të analizojmë teknikisht, duhet të flasim patjetër për avantazhet dhe disavantazhet që kanë të dyja skuadrat.
Okej, do të vim atje, do të vim atje. Për eshtime dhe ekipeve. Për eshtime dhe ekipeve. Mënyrën se si luajnë, për cilësinë e Do të kemi pak më vonë, do të kemi pak më vonë. Bëjdurim, lutem. Bëjdurim do i 13 mars, Flori. Jo, se vetëm për derbin jemi këtu. Qose flasim me statistikat janë gjitha në favor Partizanit. Derbi s'luhet me statistika, po pra. Derbi s'luhet me statistika. Unë jam dakord me anën që analizoj Sula, por ajo që ka më shumë rëndësi në këto momente është përgjegjësia e pikëve, sepse është situata e tillë që këto derbe konfirmojnë veten. Domethënë ka momenti që Tirana në qoftë se do të luajë ashtu siç ka luajtur dhe merr një fitore, atëherë konfirmohet që është se deri të shti ne nuk e konfirmojmë dot Tiranën. Tirana ishte edhe para, kur filloj kampionati, bëri 5 fitore rresht, dhe më pas duhet mundi dhe një Partizanin që arriti që të zhbalansohet. Kurse Partizani nesër do të tregoj që është me objektivat tamam për të marrë kampionatin, ose do të dalë te forca e 3 ose e 4. Kjo është një ndeshje po. E di pse. Sepse Partizani në momentet që ka ardhur Sormani, nuk është një skuadër e stabilizuar. Do vim te teknika. Pse është Partizani? Jemi të qartë. Do vim te teknika. Pse është Partizani nesër kampion? Se do dëgjoja kështu duke thënë underground. Që nesër është kampion, unë nuk mendoj thash që është. Po kaloi Tirana Partizani nesër, ka bërë një hap për titullin kampion. Sigurisht. Po unë mendoj që edhe një pikë nesër, sërish e mban qetësim. Pra Tirana. Ka Tirana që ka entuziazmin e lartë shumë. E mban lart. Shumë lart, mban shumë lart. Duke filluar nga presidenti dhe shpinë rradhë, do kanë pasos. Dhe ne kuptojnë, duke filluar që nga presidenti i Tiranës. Jo Partizani. Filluar nga presidenti që ka pathosin e madh, edhe të gjithë me radhë, çfarë karakterizon klubin e Tiranës. Po pse nuk ndodh në krahun tjetër? Ata mbaroj fjalën se më breve mendimin. Atëherë, duke filluar nga presidenti dhe të gjithë me radhë, dhe presidenti i pari bën gabim që ka shumë pathos për Tiranën dhe nuk e shef me objektivitet dhe me administrim atë klub, që në atë moment këtë bëjnë këta. Fiton kampionatin. Po, nuk, në fakt, ka një farë drejtë, po nuk po thonim atë, po thonim tjetër kënd, po diskutonim... Po e ruan shumë, nuk e kuptoj pse. Nuk e kenë bërë një deal para. Ke parasysh, unë kam një parashikim për ndeshjen e nesër. Është objektiv, do flasim pak më vonë parashikimin. Nuk është me pathos. Është objektiv. Dhe që kalon kaq shumë diçka një pathos. Kalon kaq shumë tema për më vonë sa që nuk e di. Nuk dihemi dot. Bëjni tifus. Nuk ndes. Po çka ajo që do të them që ky kampionat besoj është një ndër kampionatet. Ky kampionat me atë se si është renditur, është ndoshta një nga kampionatet më të ekuilibruara. Pra, pothuajse ka më shumë se një skuadër është në garë, ndryshe nga herë tjerë ku Partizani vjet për shembull krijoi një distancë shumë të madhe shumë shpejt me ndjeksin e saj më të afërt, apo dhe Kuksi më herët. Pra, kësaj herë futbolli do të jetë i bukur deri në fund. Dhe e gjitha kjo më shërben edhe si një lloj garancie, le themi, që duke qenë se të gjithë luftojnë për gjithçka, nuk do të kemi në fundin e kampionatit ato lëshimet, ato ndeshjet miqësisë që mund dëmtojnë qoftë atë që pretendon për dalë kampion, qoftë atë që rrezikohet për të rënë. Pra, kjo është edhe një pjesë e bukur e kampionatit. Pikërisht. Por shpresoj shumë që ky lloj temperimi që i ka ndodhur renditjes së kampionatit të vazhdojë tillë deri në fund që të mos prishet gara. Po janë aq afër sa gjithsecili ka hallin e vet dhe nuk mund t'i lejojë vetes. Kështu që ky është një kampionat i llogarive dhe ky është një kampionat i hapave të vetë. Por e kemi miksuar muzikë apo kemi miksuar futboll? Vetëm një gjë. Edhe futbolli dhe miksuarit. Vetëm një gjë që det për detyrë. Fillova manual. Për aleancat, nuk i di aleancat ti. Akoma. Aleancat janë tilla që duhet jenë të padukshme për njerëzit që shohin futboll. Nëse do të po ti si dallon Flori kur janë të padukshme? Unë kom qenë futbollist. Okej, mirë. Megjithatë, aleancat janë pjesë. Ka qenë aleant. Ndodhin her pas here. Një ndeshje derbi që e ka adrenalin nuk mungon kur, po shkon drejt sold-outit, paktën shifra zyrtare deri para pak është 17.300 biletat shitura deri në këto momente, natyrisht gjithë paraditja e nesërme do të mbesi kanë mbetur edhe fare pak për sa i përket. Për bileta paraditja e nesërme. Është pothuajse, po do të shkoj plus minus drejt sold-outit. Gjykon ndërkombëtari Eugene Xhaja, një gjyqtar ndërkombëtar për një sfidë luksi, natyrisht një sfidë e cila do të vendos shumë. E ke parë Partizanin në momentin më të vështirë këtë vit, Dasara?
Jo, në kam parë Partizanin në momentin më të vështirë kur ka qenë e rënë nga kategoria dhe punoja. Mirë, ajo ishte pjesë pune, sepse dhe ndjeje. Po, shiko, nuk ka rëndësi, Partizani është Partizani, në ndryshim nga Tirana. Partizani është një klub historik, i shpërndarë në gjithë Shqipërinë, që nuk i ka tifozët vetëm nga Tirana dhe Tiranësa. Kështu që ka ndryshe punën, kudo që tjetë nuk ka asnjëherë një moment të vështirë. Momenti vështirë, përballjesh, takimesh. Me mua Dursakun. Ke parasysh që jam me Tiranë? Jo, ti dhe Nila Basha nuk e di se keni hallë. Na doli dhe i tjetër. Si u kam kuptu kur domethënë. Jo, po jo, shikoni janë ca kanë ca tifoza hibrid, pa lidhje. Po pse pa lidhje? Mira ndjek, unë kur jemi Elbasanin një homogjen. Kur jemi me Partizanin nga Elbasani homogjen. Nga një qytet tjetër. Përveç faktit që do ta gjykoj Xhaja, besoj që ka edhe një të vërtet tjetër. Numri i arbitrave në stadium sa do jetë? Numri i arbitrave 6, po mirë, po mos vinin 6 këtu. Në fund ta ktheva përgjigjen shumë. Po mos vinin 6 këtu. Ke disa janë që më shumë përgjigje janë 6. Jo, e ka ndryshuar Grandja, ka ndryshuar Grandja. Që zakonisht ka jo aty. Këto pesta, tirin pasiv. Ja ku je me 6. Profesori do 6 do ndeshje, nuk i do vetëm derbi. Po varin, Ti kthehemi çik javës kalume, arbitri 6 aty do e kishte pa dhe golin e Ballçit. Ja për javë 6 se vetë punë. Ja se harroi atë të Ballçit. Ndërkohë të kthehemi pak dhe tek ndeshja, të lëmë pak arbitrat, është jetik ky duel për Partizanin, profesor. Duke qenë se edhe për Tiranën është shumë i rëndësishëm. Do ruaj vendin e parë. Unë e quajta duel revanshi për Partizanin, sepse Partizani ka një moment historik për këtë kampionat. Në qoftë se doja dalë nesër, atëre afrohet me 3 pikë dhe nuk ka më diferencë. Afrohet me të mirë. Okej, kjo është shumë decisive. Ajo që unë duhet i kthem, teknikisht, derbet kanë këtë influencë, sepse në momentin që ti fiton, ti jep vetë besim, ti jep një garanci shumë të madhe, dhe këtë bëri dhe derbi me Tirana Partizani. E fitoi Tirana, minutën e fundit, jo se kishte shumë diferenca, por këto janë disa element që ti fiton dhe pastaj në klub sistemojnë gjithë gjëra. Por feedbacku pa më vonë. Ndryshon edhe derbi fazës parë me derbin e fundit, sepse distanca, po shkoj distanca në pikë, nuk e ka më të rekuperosh. Kjo është më derbi më i rëndësishëm, është i tretë. Kjo është më e rëndësishme. Sa vite ngushtohet pra. Po pra pikërisht, se pastaj mund të ndodhi që ai të jetë akoma më i rëndësishëm, por mund ndodhi që mos ketë. I kemi pa dhe këtë kampionat që 8 pikë janë rekuperu, kanë qenë nga 4-5, kanë shku 7 minus. Po pra nga një ndeshje, kjo ndodh në fillimet nga një ndeshje me Partizanin, në një ndeshje me Partizanin, Tirana ka ndryshim rrënjësor. Por në rast humbje, apo konsiderojnë Partizani stabilizoi anën psikologjike, stabilizoi shumë element në formacion Tirana. I përmendëm gjithë ato, konkretisht tash është në rast humbje Partizanit shkon -9, apo jo? Po pra. Janë shumë. Edhe imagjino se çan do, se si do të përballohesh me ndeshjen e javës. Me javës pret. Ideja gimi është 9 pikë është e pamundur. Do ta marrësh një fjali, është edhe kundërshtar tjetër që ka emrin Kuksi, a kupton? Kur flasim për 2 skuadra kemi edhe tretën, i herë, se janë 5 tjera që kanë distancë që të madhe, që po luftojnë për luef, po sigurisht presin që ndeshja mund të dalin parasim kjo. Grande është me e thonë, në qofë se Partizani nesër nuk fiton ndeshjen, nuk ka më shanse për të dalë kampion. Do luaj vetëm për të luajtur në do luaj për Kupat e Evropës sepse Laçi me trendi që ka Tirana. Ojnë të lutem, tash ne jemi kampionët në fuqi, ju qani hallin a do e marim akoma kampionatin. Po prit njerë jemi në fuqi. Mbarojmë të fuqin që jemi, e kupton, pastaj flasim avash Po pra nesër mbaroni mos filloni që përpara, po se po e humbëm nesër, se po humbëm se Fuqia po se majtë lartë fillon dhe bitë. Dakor. Pjesa që Partizani do ta fitojë ndeshjen, lidhet me trendin e ndeshjeve që bën Tirana. Pra Tirana në gjithë fazën e dytë ka bërë vetëm një barazim, më fal, në fazën e tretë. Ka bërë vetëm një barazim të gjitha fitore. Dhe nëse nuk e ka marrë. Po pse Partizani barazim, para shtoket i Partizani për të luajtur për kampion me barazim? Me 6 pikë, po s'ka më asgjë do Partizani. Nuk ka asgjë Partizani. Po në qoftë se e bëjmë ashtu edhe me 9 pikë është lojë.
6 dhe 9, 3 pikë janë diferenca. Pra nuk e llogarisim kështu. E llogarisim me faktin. Po pra, dakord, po Partizani, nëse nuk e fiton ndeshjen, nuk e ka më në dorë titullin. Nuk mund të flasim ashtu. Mos po krahasimin e humbjes me barazimin. Edhe nga distanca dhe nga të gjitha. Asnjëherë. Jo pra, dakord. Sepse sheftin se Tirana kanë një diferencë madhe me këto mund ta pranoj njëri. Tre kundërshtarë dhe vetë? Aspektin e dy... Po se fitoj... Deri tani ka treguar diferencë. Ka drejtuar klubin dhe nëse ti nuk e fiton ndeshjen me 6 pikë, është problemi kupës, nuk është problemi Tirana. Nëse Tirana s'ka bërë asnjë me gjithë. Po flisni nga skuadrat më të mira të kampionatit dhe mënyra se si Tirana e menaxhoi ndeshin, minimalisht tregoj që është e barabartë me Kuksin dhe në fund fare tregoj me këtë që po flet po thuhet nëse Tirana mbetet ajo që ka qenë paktën në këtë fazë që kemi parë gjithë dhe besoj dëshmitar jemi dhe askush nuk mund të thotë për të kundërton që diçka ndryshe përtej futbollit ka ndodhur. Unë mendoj që Tirana sot është skuadra që meriton të jetë aty ku është. Dhe të tjerët janë aty ku janë. Kjo është pak po e sigurt. Kemi një shkëputje të vogël publicitare, kemi gjithkohën e mjaftueshme për të folur. Do të ndalemi edhe pak edhe se si mund të luajmë probabël formacionet për kace nesër, nuk dim asgjë, natyrisht edhe deklaratat. Sormani mendon që është ndeshja kryesore, me Gbo natyrisht sot ndeshja e radhës vim pas pak. Kthehemi në studio, natyrisht vazhdojmë flasim për derbi, sot kemi komoditetin e kohës, është tek ndeshje, po është super ndeshje. Natyrisht është garë teknike, do ta flasim pak më vonë, por është edhe një garë, sot më kanë bërë përshtypje, do t'i përcjellim edhe spotet respektive zyrtare të dy klubeve, të Tiranës dhe të Partizanit, duke respektuar Tirana Partizani, do të përcjellim Tiranën, Pride of the City, në spoti i Tiranës, por edhe në City Pride, me gjitha të në kraun tjetër është edhe... Nuk ishte më shumë se një ekip? Edhe Partizani kishte luetur me një slogan tjetër. Ndjekim pak spotin zyrtar të Tiranës, edhe pak audio në studio. Kthehemi këtu është garë edhe midis tifozerive, midis klubeve. Garë sloganesh, por edhe, le të themi, garë se kush e zotron këtë kryeqytet. E zotrojnë natyrisht banor të këti kryeqyteti, po për nga sporti. Ndjekim sportin e Tiranës. Ata që e bën e zotrojnë, ata që e bën Tiranën. Ndjekim sportin e Tiranës. Ose kampionët në fuqi. Kampionët në fuqi, le të themi. E që këtë dhe Sara? Asgjë. Atere, me një dhe do të shohë në Partizani. Spoti kishte, spoti ti the që më pëlqeu spoti, s'kam para akoma të Partizanit, Partizanit vetëm mund të dasare pas në komente për sportin. Tani ty të pëlqeu, kush të pëlqeu? Djali presidentit ke Villa Goldi. A fillove dhe? Jo, po të pyes. Po çfarë lidhje ka? Ishin gjithë lojtarët, ai ishte lojtar. Ai ishte lojtar. Pse s'kishte fantazi? Diçka e bukur. Tani pyetja ime është pse ishte anglisht. Pse ishte anglisht? Po, se Tironësit supozohet që... Jo, vetëm një lojtar foli anglisht në gojë. Jo, dhe në fillim hyrja spotit ishte anglisht. Megjithatë, më pëlqeu për nga ndërtimi, s'kam parë Partizanit, po është edhe një garë, edhe një garë, nuk do të nxitojmë, shkema nuk ka për të shohë dhe të them. Si do që është jeho, si do që jetë. Si që shikon, unë jam shumë i qetë. Ti je i qetë gjithmonë. Duke u bindur edhe këshillave të trajnerëve që duhet pak menaxhim psikologjik. Pak menaxhim psikologjik. Ka më menaxhim psikologjik në tifozë. Unë mbaj presionin se kam problem fare. Shumë i bukur, po shohim realizimin në fund se çetum sportin po. Kjo është bukur. Kjo duhet të bukur. Nota 10. Ndjekim sportin e Partizanit. Klevis natyrisht edhe Partizani. Unë jam partizane e faktit që për të arritur një qëllim duhet ketë njeriu një strategji. Nuk arrin gjërat pa një strategji dhe vetëm me pathos. Problemi i Tiranës sa herë është euforia. Kjo është. I vetmi problem që ka Tirana është euforia. Në qoftë se mos ta marrë euforia, në qoftë se kalon Partizanin, pastaj ndeshjet e radhës i ka shumë më të lehta në letët praktikisht. Ndeshjet e radhës. Ndeshjet e radhës. Po euforia është problemi më i madh. Megjithatë këto videot ai që është shumë mirë ulti në starti. Këto videot motivuese janë një hap përpara për klubet në aspektin e promocionit. Mirë. Shiko, këta me promocionin se lojtarët është një bezdisje. Ndjekim në spot në Partizanit, më pas, më pas do nxevim pak situatën pak më vonë në pjesën se, shiko, ata janë qershia mbi tort, janë të papar, janë të mrekullueshëm guerilcat dhe fanatiksat, sado mund të fërkohen me njëri tjetrin, po ndjekim në spot në Partizanit, spotin zyrtar dhe vim në studio.
Kishte një spot sportiv. Me lejtë. Po lutem kështu si kam bërë spotin pas kam marrë ndeshje. Kishte një spot për qytetin si për vota. As Sarti, as Bledi nuk e kuptojnë spotin sepse nuk kanë përjetuar. Ky spot ishte si after movie të ndeshjes kaluar. Dakor, pra, ta them atë që kam. Atëherë. Hajde bëjmë du 17-ve 4-0. Nuk e kuptoni juve këtë spotin, sepse Si kom duket që është bërë ty për aty, kap qatë kapër, se s'ka. Qa ka gjithë YouTube? No. Kishte një lojë. Kishte një lojë. Ishte më emocionuar. Ishte shumë për qeshur. Ajo ishte ndërtuar me protagonistët e klubit, jepshin një mesazh, jepshin diçka. Atëherë një sekondë. Ky ishte spoti bukur. Spoti bukur? Siç ishte i Tiranës kur ishte 6 pikë mbrapa neshin, fitojnë në Partizan, a kuptove që? Shifse është do me thonë ky spoti, keni kujdes. Megjithatë, Me që është Partizani, do t'ju organizojnë ja ta gjejmë. Po jam në ndeshjen Tirana Partizani 90-të se lutem, që Unë jam një mesazh tjetër. I mirë kuptoj plotësisht. Ata nuk kanë përjetuar atë që ne tifozët e Partizanit kemi 2 sezone futbollistike, do të thënë këto 2 sezone, sezonin që fituam dolëm kampion dhe këtë sezon. Emocionin, lotët, të qarat, nga gëzimi për fitoren e madhe që ishte sezonin e kaluar, po edhe lotët e këtij derbit të para këtij që vjen nesër, që sigurisht ishin lotë dëshpërimin, se këshim shumë kohë që nuk qanim. Po ne jemi, do me thënë, kjo është kesh pathos, e kupton? Kjo është kesh pathos. Jo me rena, që është jetë njeriu me pathos dhe i vërtet, e kupton? Me pathos dhe i vërtet. Megjithatë, okej, kjo sa për një gaspim, po në fakt është garë më vete, është garë e bukur. Aret e tare se bëjnë gjithë. Është garë e bukur. Më mirë se ne aret e tare. Përpara se të shkojmë pak, shohim edhe dy formacionet respektive si është rreshtuar Partizani 2 herë në derbi, 2 herë Tirana në derbi, paktën të këtij edicioni. Marrim nga xhiro të vogël edhe të këtyre djelmoshave që kemi afër, Klevis. Atëre, me që Engjë është tifoze Partizanit, do ta çoj djalin nga Klein nga këtu, Klevis, atëherë mua më takon për Tirana, por kjo nuk është zgjedhje. Jo, kjo është rastësi fare, e gjitha. Jo me pyet është shumë e thjeshtë, nuk është zgjedhje. Jo, në fakt, Gerti më mori në telefon para 2 ditësh dhe më pyeti për bluzën, se çfarë fanelle dëshironim të zgjidhnim dhe më tha zgjidh ti e para. I thash shumë kuqen. Kuqen se ti ke veshur dhe kucë. Çdo më lësh taksirat mua, tha tjetrën. Kështu që me sa duket sa të zgjidhet taksirat. Fjalën taksirat e shtoj, po megjithatë këtu jemi. Çfarë ka çunin familje këtu. Sa të zgjidhet taksirat, vendosi që të vinim pa fanella fare. Mirë, Klei ka qenë kapiteni 19 vjeçarëve, lojtarët më të vjetër tek Partizani, edhe Klevis Kjevalia që është i 17 vjeçarëve që ngritën kupën. Angel. Po, do pyesim, jo faktikisht unë dia pavarësisht se këta janë më të vegjël, si e përjetojnë këta derbin e më të mëdhenjve. Atëherë, derbi është shumë i vështirë, siç dihet të dyja janë ekipe të mëdha dhe shumë të respektuara, por ne jemi Partizani, ne nuk futemi mendimin për të humbur dhe me shpresën për të barazu, ne futemi vetëm për të fituar. Ju futeni vetëm për të fituar. Ne jemi Partizani, Megjithatë, kjo ishte slogani i bukur, bravo Klei, por fakti është edhe një sekond ke ndonjë sa vetë për jush e diskutoni në për skuadër që këto emocione, këto përjetime pas kaq kohësh, pas disa vitesh do të fliten për ju? Gjithë ne punojmë për ditën që do arrijmë te ekipi i parë, që t'i përjetojmë dhe ne fitoren e kampionatit, derbin, gjithçka është na rrjedh në gjak që të fitojmë kampionatin dhe derbin. Ju rrjedh në gjak dhe nesër jeni gjithë stadium. Po, normal. Stadium. Dhe ti mendon që keni dëshirë për të shënuar dikush nga Partizani? Një idhull të preferuar? Lojtari të preferuar, përveç Trashit. Trashi që s'pluat. Okej, dakor, mirë, vim tek Klevisi, atëre është kapiten i 17 vjeçarëve, e mundën Partizanin, thellë, moshat janë dasara. Po jo më qëlloj. Atëre, si e përjetoni këtë derbi, Klevisi, luajtet një vetëm dje, një derbi i cili, le themi, kryeqytetin e ndes flak, e hedh përpjet, tifozeria, ka garë në çdo cep. Po, derbi është një emocion e veçantë për gjithë lojtarët që luajnë dhe sidomos dhe për tifozët që e shikojnë. Për mendimin tim, duke parë curin pozitive që ekipi Tiranës tek ndeshjet që ka luajtur
do 12 ndeshje, 11 i ka fituar dhe 1 barazim, mendoj se do arrit ta fitojë dhe derbin. Do arrit ta fitojë dhe derbin, duke marrë shkasje një sinjal u dha te ju, një auguri mirë që morët dhe ju një derbi. Çunat e bën vetëm vlla. Çunat e bën vetëm. Çunat tjerë do të ndjekin shembullin. Duhet ndjekin shembullin. Mirë, do të vim prapë, faleminderit. Kishte edhe barazim. Kleolu, natyrisht edhe Klevisit do të marrim më vonë pak opinionet, Bobi janë lojtarë të cilët ju i ke parë pasere, moshat, akademia, në fundit gjithë kanë një ëndër të shkojnë aty në pjesën e fundit. Tek derbi, tek skuadra e parë. Ajo është ëndër aty për të bërë lojtar, të bërë maksimumin këtu ku janë, sigurisht që frymëzohen edhe nga skuadra e parë, respektivisht, por edhe nga që ndodhë në Europë. Kështu që kanë do ta kenë ambicie për të bërë lojtarë të mëdhenj edhe këto. Edhe projekti që thot Dasara ky është. Edhe projekti. Që gjithmonë presidentët apo klubi apo stafi gjithmonë duhet nxjerrë talent nga poshtë që të çojë lart mos blemo rrugëve. Do të hedhin sy te ekipet zinxhir që janë për momentin. Okej, mirë, vim prap ndezim pak situatën, e them aspektin teknik, ndjekim dy trajnerët, Klevis, paktën Sormanin dhe Ekbon, dhe vim këtu të flasim pak në një minutazh teknik për të folur diçka më shumë për sa i përket ndeshjes. Në fundit, produkti në fushë është e rëndësishme. Pjesa tjetër, vigjilja, jehona, sensibilizimi, kartolinat, spotet, klipet, e bëjnë akoma më të bukur vigjiljen, po në fushë produktin do të japin lojtarët. Ndjekim deklaratat dy trajnerëve, vim pas pak. Mirë, ishin dy trajnerët, futemi pak teknik, kjo nuk do të bësh pauzë, Saras, Bledi, Sart nuk e di ke luajtur futboll. Po ti do doje që ata të bënin pauzë. Bledi të ngeli fiksim se ai bukurisht e spoti jon, kështu që mbylla me Bledin Marova. Aty e ka. Ndoshta lidhet me ngjyrën e celularit që ka. Dhe kjo, po ka, e kushtë interesante. Atëre vim, starova nisur dhe nga deklaratat dy trajnerëve, si mendon do të luhet nesër? Do bëjnë kujdes të dy, do të riqen, do ketë një lloj agresivitetit pak në nuatjen tënde. Ti nuk je brenda as tek Tirana, as tek Partizani, po le themi në atë që gjithmonë mbase do është brenda i konturin një WhatsApp larg është. Një WhatsApp larg, mirë, okay. Paka shumë ato që thamë dhe ne këtu, thamë dhe dy trajnerët me mënyrën e tyre, kuptohet që nuk është se sfumojnë derbin kur thot kemi rëndësi dhe pikëve. Ato janë gjithë përmbledhur me aty dhe luftohet sigurisht për rezultatin. Partizani, si tha dhe Sormani, mas nesh që me këtë 3 pikësh i afrohet mendon të fitojnë ndeshjen për të vazhduar objektivin për të dalë kampion. Ekboja do që ta ketë skuadrën me këmbë tokë dhe thot du maksimumin dhe të ndihmoj Zoti se gjithë thonë në fund fare të na ndihmoj Zoti se kjo është një lojë dhe në fund fare kur mbaron gjitha ngren kokën lart sepse është një lojë që lojë është e thjeshtë edhe duhet dhe fati. Dhe fati jo një fati shoqëron shansi për fati. Kështu që për sa i përket derbi e veçanta e derbit kush është që sado që janë dhe neshje shumë të rëndësishme, derbi është ndeshja ku sa bjen bilbili, çdo futbollist lufton në të gjithë cepat e fushës, lufton për të fitu, për shembull një aut parin që del, të fitoj duelin e parë, është një luftë duelesh, është karakteristike të gjithë ndeshjeve të rëndësishme edhe në botë, që kur janë në nivellet tilla, pra, luftohet jo duke prit, por duke dhonë maksimumin që të fitosh duelet në fillim. Pastaj se çfarë prodhon kjo? Zakonisht ndeshjet e forta prodhojnë pakicë golesh, sepse me këtë lloj mobilizimi maksimal, që kur topin e ka kundërshtari, skuadra që pret lufton me të gjitha forcat pa një njeri, nuk neglizhon njeri, për shkak të marrë një shembull thjesht, për shkak nuk rri sulmuesi, siç multoi me një ndeshje tjetër pa përmend emrin, por në moment kur është në fazë defensive, edhe sulmuesi jep kontributin 100% për mos me lënë kundërshtarin më afruke porta që të krijojë rast. Edhe këto zakonisht për ne thash që krijojnë shtrepsi golash. Kështu që vetëm këtë mund të parashikoj. Pastaj në rast se do të fillojmë duke ullë për të folë se si do rreshtohet Tirana, si është rreshtu Tirana deri tashti, që nuk ka ndryshu që nga fillimi e deri më sot që flasim nga 4-2-3-1. Partizani më ndryshe se Partizani ka ndryshu trajner edhe sigurisht që ndryshojnë dhe shijet edhe ka dhe ndryshim. Po, që kanë karakteristika të dy skuadrat i kanë. Mund të flasim për avantajët dhe disavantajët që kanë të dy skuadrat. Të mbetemi të kjo e dueleve. Se pavarësisht se futbolli është një lojë kolektive, janë të ndarë plotësisht në fushë nëpërmjet individualitetet e tyre. Pra secili ka lojtarin e tij individual në fushë. Dhe për ta mbrojtur portën e tij dhe për ta sulmuar portën e tij.
Pra dyshet janë të përcaktuara. Ndeshjet derbi marrin rëndësi të veçantë, mund ngrihen në nivel më të lartë edhe për faktin se lojtarët e njohin shumë mirë lojën e kundërshtarit tyre, sepse janë lojtarë relativisht në nivelin më të lartë se pjesa e përgjithshme e kampionatit dhe e përcaktojnë qartë pozicionet tyre në fushë. Dhe nga dy luftimet, nga e përsia që mund krijohen nga këto raporte, mund krijohet dhe ajo që quhet e përsia e përgjithshme në ndeshje. Në vetvete në një ndeshje derbi shumë e vështirë që të krijohet kjo e përsi, sepse të dy kanë atë të njëjtin agresivitet dhe luftojnë për çdo top, edhe qoftë për atë më të parancishmin në fushë. Pra që të krijohet një e përsi, duhet që duelet të fituan në një masë të konsiderueshme nga njëri prej ekipeve. Dhe besoj që këto marrin rëndësi të veçantë. Dhe nëse ekipi që e ka formacionin stabil dhe të konsoliduar në fitore për disa javë, ndoshta ai mund të krijojë edhe një avantazh më të madh në këtë ndeshje. Kjo përsa i përket dueleve të përcaktuara qartë në fushë. Po, profesor, në këtë pikë është shumë e rëndësishme, sidomos në fillimet e ndeshjeve të një derbi, është përcaktimi se kush e ka në përdorim topin. Ai që e zotron më mirë topin, normalisht që është disi më i orientuar drejt asaj që kërkon. Duke parë në këtë këndvështrim, unë mendoj që derbet gjithmonë kanë një adrenalin të veçantë, ndonjëherë skuadrat dalin edhe jashtë asaj detyrës specifike që i ka dhënë trajneri nga dëshira për të dhënë maksimumin nga zhurma që bëhet në stadium dhe kjo e bën këtë ndeshje shumë të veçantë për çdo individ që është në fushë. Por unë do të diskutoja thjesht për atë që kam parë në këto dy skuadra. Edhe për cilësitë që për situatën aktuale mungesat, sa ndikojnë ato? Se cilat të jetë superiore ndaj tjetrës. Për shembull, Tirana është një skuadër që në 2 ndeshjet e fundit ka psuar gol. Dhe ka ditur që ta kthejë këtë atmosferë negative në aspektin pozitiv dhe ka barazuar dhe ka kthyer ndeshjen. Por ajo që ngelet është që a do jetë të aftë Partizani që këtë dobësi të Tiranës të shfrytëzoj, sepse e dim që Tirana, pavarësisht se ka një skuadër shumë ofensive, shumë të egër para, por është shumë hapësira mbrapa dhe mund goditet. Për shembull, lojën e Kraut ka pas probleme shumë të mëdha në ndeshjen me Kuksin, ashtu dhe ndeshjen me Skënderbeun. Prandaj dhe është goditur. Kështu që mendoj që do jetë një duel edhe trajnerash. Mënyrat se si do të orientohen ata të detyrat taktike, se është shumë e rëndësishme. Tirana e ka treguar që është një skuadër që dominoi dhe me Kuksin në 20 minutat e para, ishte shumë e vrushme, ka luftën më të madhe për topën e parë, që Partizani këtë nuk e ka treguar edhe me kontingentin që ka, është një skuadër që në këto ndeshje nuk ka ditur që të ekuilibroj mirë veprimet e sulmit me të mbrojtjes. Është një skuadër që në sulm ka shfaqur shumë mangësi, sidomos me këtë kontingent që ka aktualisht, ka lëvizje pozicionesh që asnjëherë nuk e kanë gjetur atë fytyrën e vërtet të një sulmi vrastar që i themi ne në futboll, por në një ndeshje derbi ne kemi provuar vetë, në qoftë se do të shfrytëzoj mirë ato hapësira, sepse cilësia është në skuadër, por nuk është ai ekuilibri ndërmjet të reparteve që e ka bërë një skuadër që të psoj shumë gola, edhe pse ka shënuar. Mirë, okej, për ta shpërndar, dakor, sa për ta mbyllur këtë diskutim se ne do kemi. Për qenë koncize për ta shpërndar. Do të jetë një derbi që për mendimin tim, nga ajo që i kam parë, do të ketë gola. Do të ketë gola. Sa ndikon mungesa e trashit, Ermal? Sepse është një mungesë e cila është determinante për skuadrën në rikthehet mala, nuk di nëse do t'i jap minuta Sormani e ceku pak, shiko, gjendjen e ka të mirë, po s'ka qenë aktiv gjatë këtyre javëve, po mungesa e trashit në një sfidë të tillë. Për hir të vërtetës, Trashi është nga lojtarët që jep anën ofensive Partizanit dhe ka shumë të mirë. Nuk është vetëm mbrojtës që mund të jetë me anë tipare mbrojtëse, është lojtar që del shumë në krahun e majt, është ekipi ndoshta i Partizanit shumë kohë është mbështetur shumë te ky lojtar dhe kanë ardhur edhe shumë fitore, ndoshta edhe për këtij lojtari. Ajo që shoh fund te kjo ndeshje është pjesa më dominante, është pjesa e mezit fushës.
kush merr mezin e fushës, ka më shumë shanse për të fituar ndeshjen. Kush merr mes fushën? E para, e dyta, kemi një pikë tjetër shumë të rëndësishme që të dy derbit që janë bërë, qoftë ndeshjen e parë, qoftë ndeshjen e dytë, kanë përfunduar me të njëjtin rezultat, pra 1-2 dhe 2-1. Kështu që edhe këtë ndeshje do ketë gola. Pika që shoh unë tek Partizani dhe problemi më i madh është tek te që shoh tek Partizani është që sulmuesit si janë sjellë në gjithë këto ndeshjet e fundit tek Partizani dhe çfarë golash ka shënuar. Kjo është pika më e dobët që ka Partizani për sa i përket anës me Tirana, kur Tirana shënon dhe prodhon për të shënuar, kurse Partizani këtë ka mangësi. Mos flasim për 2-3 ndeshjet e fundit që golçënuesi më i mirë është Elushi. Elushi. Pa ta mbaroj që ta kthej. E gjithë pjesa e ndeshjes do jetë për mendimin tim, edhe për sa i përket Malajt, ai duhet ta fusi, e ka futur ndeshjen me Partizani Tirana B, ishte derbi, ka dalë 1-1, prandaj e futi dhe luti të gjithë ndeshjen atje që të jetë gati për të hyrë në këtë ndeshje. Nuk e di a do jetë gati, por ai është një lojtar që ka dalë nga shkolla ku jam unë dhe e di se çfarë lojtari është. Ana fizike e tij është fantastike, është në top. Ka ndeshje shumë mangut, por do t'i jape Partizanit mundësinë që t'jetë më i freskët dhe më i shpejtë, sidomos nga krahët, sepse ai lëviz nga të dyat, lëviz nga të dyja krahët, nga krahët. Po mund ta vendosin, ne kemi vendosur edhe 6, ne kemi vendosur edhe mbrojtësi djathtë, edhe Partizani aty ka. Ajo që Javolla Ermalit ka merit Ermalit që kjo ka drejtë që Javolli, po, shumë mirë bëri. Po, se s'kam ku ta çoj po. Jo e vodhi. E kuptoj, Jo, po në kohën kur mbaroi shkollën erdhi këtu. Duhet në kategori 2 në Kosovë. Po. Edhe ne ishim në vërtetësinë tonë si Partizan kishte vend e bosh, ndoshta po të ishim kompletuesi përpara disa viteve, do t'i binte radha ta marrë në ekip tjetër, ose do humte si lojtar. Ai gjeti autostradë. Edhe në Okej, mirë. Për mos bëjmë për historinë e Malës. Po, sepse Mala doli si rezultati pyetjes që sa ndikon Trashi. Sigurisht, ne duhet të analizojmë Trashi pse është një mungesë shumë e madhe. Në mungesë të një krau djathtë që Partizani ka pas dhe Fezullaun dhe në Partizanin më të mirë, pjesëmarrja e dy mbrojtësve të kraut ishte alternative, pritet sulmi dhe nga mbrojtësi djathtë shumë mirë gjithkohës dhe nga i majtë. E në kushtet që ka 2 vjet që Partizani mas largimit Labinotit, që për mendimin tim akoma nuk e ka zëvendësuar me gjithë metët që ka pas ai lojtar, të gjithë sulmet edhe me statistika ndërtohen nga krau majti. Dhe Trashi bën shumë mirë, pra ishte në çdo aksion Partizanit ishte pjesëmarrës, që do thotë ishte shumë e rëndësishme. Shumë fitore për atit, krau e atit. Duke bërë dhe maksimumin për qeni fort edhe në fazë defensive. Por Partizani ka dhe problemin të jetën e qendrës, po të keni pa ndeshjen e fundit, është aktivizuar Bilali, një lojtar i mirë. Domethënë, ai ka alternativa e Trashit, është një lojtar relativisht i mirë. Domethënë, do të ishte një defekt shumë i madh në alternativa do ishte në nivelin e Hakajt, po besoj që ai është në nivel shumë mirë. Edhe alternativa e Trashit, pra mbrojtësi i madh që nuk luan formacionin bazë, është një lojtar që luan shumë mirë. Ajo është për të parë Lori, sepse tjetër ana ofensive. Ndikimi do ishte akoma më madh, do ishte shumë. Tjetër ana ofensive, nëse dhe alternativa e Trashit nuk do ishte në nivel të mirë. Kurset që merr Trashi nga krau majt apo dakor, pra, krosimet që ka ai, një sekondë, po është do më madh pra sepse nuk lejon as dokën, po as kombinant që dalin kaq lirë. Atë po flasim kështu që një lojtar që ka këto parametra është kaq i mirë për një ekip, ndoshta nga klubi mund mos ketë një lojtar alternativ në stol për të, sepse është i mirë, është gjithmonë. Por unë po them që Partizani, përveç faktit që këtë mbrojtësin e majt Trashin e ka shumë mirë, derisa është dhe pjesë e ekipit kombëtar, por dhe alternativa e tij Sin Haka është një lojtar shumë i mirë, është sallak i mirë. Po s'është me tipare kaq shumë ofensive sa është më defensiv, se ka ikë dhe Hasani nga i krah. Kuptove që i jepte shumë shpejtësi ekipit Partizanit. Këto dy krahët ka Partizani problem në gjithë këtë vit, se po të kishte këto dy krahët në rregull, s'do kishte problem. Po mos kishte Haka e nisi titular dhe dualizmi me Trashin ka qenë gjatë gjithë kohës, ndoshta e redukton atë dëmin që i shkakton mungesa e Trashit. Ajo është për të parë, jemi duke folë për një lojtar që është gati 50% e ekipit është. Dhe me ato tjerët është për të parë se çfarë do bëjnë ato tjerët.
Kjo është një mungesë shumë e madhe për skuadrën. Mungesë tjetër është mbrojtësi qendrës. 50% janë gjithë Me tjerë. Ballçin nuk ka luajtur. 50% janë gjithë tjerë pastaj. Ka luajtur Bilali, lojtari i ri, domethënë që duhet presën se çdo të luajë Boldor, se ka rëndësi që të gjetë derbi të shëndosh me skuadër që mos mundoj asnjë. Ardhja e madhe. Tirana e fitoi derbin me 4 mungesa. Analizojmë skuadrën e Burçandër, po analizojmë Partizanit tash. Dakor, pra. Analizojmë Tiranën. Po themi që i mungon 50% Partizanit në fush. Ta luaj derbin kot pastaj. S'ka fituar dhe shumë derbi, nuk ka qenë i plot formacione. Po ta marrë një lojtar të dorës parë. Po dakor, pra. Trashin, më pyetën për Trashin, po them, Trashi kur merr pjesë në çdo aksion sulmues, është lojtari kryesor, llogarit tash ti, thush që do të zëvendësoj tjerë, po mirë, do të zëvendësoj tjerë, inshallah shpresojmë që ai të bëj përfaqësim shumë të mirë, po ti titullari është titular. Pa diskutim fare, pa diskutim fare. Jo. Me që po flasim po themi që po të kesh një lojtar si Hakaj, dëmet të reduktohen, këtu ishte ideja. Është për të parë, ne po flasim realisht çka ka ndodhur deri sot. Ajo që thut ajo që thut ti mirë ajo është për të parë se çfarë do të ndodhi. Është për të parë se të them një gjë tjetër, dueli që ka ky Hakaj. Për të parë Një sekondë. Dueli që ka ky Hakaj, jep më shumë siguri me kombinat jep Haka apo jep Trash. Trash normalisht. Se profesori ka thonë për të kamerë. Shumë diskutohet se kështu shohin ne. Pozitive dhe negative. Trash ishte lojtari titular. Po Haka ishte në fillim titular. Është tjetër emri Trashit. Konkreti është profesor, çfarë pritet profesori Sarmani? Në skuadër. Sepse është kjo një anë duhet me psikologjike respektuar atë gjë, por nuk është se po denigrojmë ose po themi në gjë para tjetër. Absolutisht. Ju më është lojtari mirë. Ne po themi që ky është një lojtar që është lojtar kryesor, është lojtar kryesor. Është normal. Jo, është për të parë do jetë Partizani plot. Besoj që edhe futja e Marës do të jetë një se ky Partizan tash ka nevojë për t'i dhënë edhe atë ku e ka armën më të fortë. Është lëkund në fazë defensive Partizani. Ne këtu në studio kemi thonë para një sa kohësh që po humbet gjon më të mirë vetën që mbrohet mirë dhe kundërshërmon shpejt. Po avantazh, dizavantazh, që këtë dizavantazh po themi tash mungesa Trashit. Mungesa do luajë në qendër apo jo? Boldorit. Problemi i golshënuesit që nuk del në listë. Partizani nuk ka golshënues, nuk i del emri në listë. Një skuadër që del kampion duhet ta ketë se s'bën vetëm. Me 1.5 gola që kemi ne për çdo ekip për këtu nuk ka nevojë të ketë golshënues. 18 kanë nevojë, 14, 16 shkurtaj, këto pra janë, dalësh kampion, është një lloj krize domethënë, por duke u futur edhe male. Me 1.5 thash Ermal. Hajde mos mbetemi këtu lutem, mos mbetemi me koeficient. Mos mbetemi këtu lutem, mos kapemi tek kjo. 2 minutë. 16 gola na buese 14 shkurtaj me Partizani nuk figuron. Problemi është Partizani s'ka asnjë golshënues me dofi shifra. Lutem ta mbaroj. Lutem, Starova. Ti të lushësh golshënuesi më i mirë i Partizanit. Ta vazhdojmë logjikën, domethënë se kemi ka avantazhe dhe dizavantazhe. Është më me kom tok, ajo tregon dhe ke spoti që je gati sikur duke ambient fituese, domethënë, sikur ke gati ke mbaruar, kupton? Kurse Partizani tash me historinë e vjetër që kemi, duke qenë që është më i koncentruar, vlerëson kundërshtarin dhe të gjitha, mund të kthehet në një avantazh, mund të kthehet. Futja e Marës, unë kam besim që ai do filloj të aktivizohet që me derbin. Do t'i shtoj një element plus në vijën sulmuese, po një që i shton edhe shpejtësinë, një që me pjesë, domethënë është një lojtar që ishte titullari i skuadrës që doli kampion, dhe vjen me petkun, dhe është lojtar që post vite unë jam i bindur që ai do të ketë gjendje si nga fillimi, a kuptohet 100% çik vështirë, po është natyrë se është tip që është fizikisht, është rrëvit gjithkohës në rregull dhe i ka mundësitë. Kjo mund të shtohet. Nga ana tjetër, Partizani me 4-3-3-shin mund ta bezdisi Tiranën ke mezi fushës. Tirana lu me 4-2-3-1 dhe nuk ka ndryshuar. Ky është një avantazh se nuk ka sekrete ke mënyra as ke lojtarë që do luajnë as ke skema. Partizani sigurisht që topin ka Tirana do mbrohet mirë, ka një dënsim mes në fushës, rrezikohet pra dyshja Çelaka, Bathat ndeshët me 3 kundërshtar mes në fushës, edhe shumë rëndësishme se po themi këtë 2 luftime sa rëndësi ka. Nga ana tjetër duhet bën një lojë shumë të mirë i Drizi dhe edhe Hakaj, sepse tashti ti duhet dhe personaliteti. Trashi nuk pyet jo me Tiranën, po të luajë edhe me në thoj Zama Jaksin, do bëj lojën e vet, do dali. Tashi
është Kopina, janë lojtarë shumë të rëndësishëm Tiranës, edhe kanë bëjmë me dy lojtarë që duhet citojnë duelet. Apo jo, pra në qoftë se është në ditë mirë, që mbrojnë mirë, ndeshja mund shkoj 50-50, kupto? Hapësirën në këto kushte i shkon për 7 lojtarëve të Partizanit që janë të shpejt. Tirana, duke folë për Tiranën, që mund të lejë radhën e tjetër, jo duke folë vetëm mund. Pastaj, jo se duke folë... Se ti vendos pasin? Nuk e di që profesori ata kur ta lë vetë radhën. Me shpreh mendimin nga dy krahë, duke sigur kur thu për anët pozitive ngeli mundohet disa negative, disa pozitive. Shiko se, unë pash dje, rastësisht, që trajneri Partizanit ka gati 8 formacionet mundshme për ndeshjen e nesër. 8 formacionet mundshme. 8 formacionet mundshme. 8 kombinime dhe mund s'tet habi për shkakun që në sulm tjetë Solomon. Me shumë gjast, tek pull. Nuk është surprizë. Me që kam parë, por i kishte 8 skema që dhe thot duket që po e ndjen shumë. Mos lodhet me skemat edhe nuk në nxjerr gjë në Kjo Mirë, këthejmë në studio, jemi në këtë emision pressing për këtë të ente, naturisht kemi për pak hymë në ditën e derbit, në orën 19 së premte në Albania luhet pra takimi radhës Tirana Partizani, gjykon arbitri ndërkombëtar Eugene Gjaja, po shkon drejt soldautit pjesa e tifozerisë, si për herë nuk përbën lajm naturisht që predominanca më e madhe është e tifozëve të Tiranës, si skuadra Price, do është në stadium Dasara? Patjetër, naturisht. Jo, ka ndodhur edhe që nuk ka shkuar për efekte, absolutisht. Besoj që derbit i ketë lënë. Nëse këta nuk kanë vend ta mbushin stadiumin, çojmë dhe ande nga natyrë. I çojmë dhe nga natyrë, edhe pak sondazhin e portalit sportiv New Sport. Këtë pjesë në mbushje stadiumeve, kupton? Se ai tifozë janë. Mirë, në një eksit poll të newsport.al, derbi kryeqytetit rikthehet sërish Tirana apo Partizani, cila skuadër triumfon nesër në Albania. Tirana 63%, votojnë 37% Partizani. Është ky eksit polli i portalit sportiv informativ newsport.al. Mirë, okej, nuk do të thot asgjë, po është thjesht dhe vetëm një sondazh. Portali vetëm për Tiranë është marrë, jo për jashtë qytetit. Jo vetëm për Tiranën, votojnë, mund votosh edhe nga Selaniku, sido që tjetë. Nuk janë si ato sondazhet e qeverisë që futet për shembull ministri voto për vete. Kjo është një tregues, kjo është një tregues i tillë se kush ka më pak tifozë se sa skuadra tjetër. Nuk janë subjektiv, janë të njanshëm, nuk janë objektiv. Duhet është objektiv. Po ti është objektiv një strategjik dhe je rezultate. Në qoftë se je subjektiv, je gjithmonë më i dobët, e kupton? Gjithmonë më i dobët. Sigurisht. Megjithatë tifozët e Tiranës edhe në Klevis një tifoz interesant, shumë karizmatik, tifozët e Tiranës bëjnë dhe skenografia, apo jo? Këtë e kam thënë gjithmonë që spektaklin deri tani e kanë në nivele më të larta. Ky është një tifoz i papa. Alban Berisha. Në ndeshjen Kuksi Tirana, edhe në foton e parë, një foto e pa parë, interesante ka qarkulluar në rrjetet sociale, shikoni se ç'bën, është i madh. Në shfrirë përfundimisht, rezultati ishte 1-0 për Kuksin, shikoni se ç'bën, është pikërisht aty tek edhe Anila që për Po pra, bukur që nga Anila që për imba kokën. Megjithatë, Këto i matë temperaturë. Po kjo ishte pjesa parë e ndeshjes. Si? Se pjesa 2 nuk gjendet Albani. Nuk gjendet Albani. Ajo ndodhi në pak minuta. Po shikoja këtë pjesën e stadiumit që ishte boshatizur dhe po i them Bledit, këto tifozët e Tiranës, pëse mbushen me Partizanin stadiumin? Tifozët e Tiranës? Tifozët e Tiranës i kishin më shumë. Me Kuksin. Me Kuksin, pra pa Partizanin. Po shikoj, e parë punës nëse të Jo, ku ishin tifozët? Nëse të kujtojt ishte Kuksi organizatore. Dhe statistikisht, Partizani është skuadra që ka numër më të madh tifozëve. Po dush për të qenë të saktë, Partizani është skuadra që ka numër më të madh tifozëve. Po nuk shkojnë stadium. Dakor, po ishte Kuksi Tirana. Ka probleme skuadrën pastaj. Këtu ishte Kuksi Tirana. Kurse Tirana si vend Këtu ishte Kuksi Tirana, këtu ishte Kuksi Tirana, jo Partizani. Po pikërisht pra, edhe ka më shumë të Tiranës, po them. Po ku ishte pëse se mbushën, ma? Ore, zotri ka më shumë të Tiranës, po të ndiherë. Dakor, pa se, s'do kishte Kuksi më shumë. Edhe njëherë, nga e para, po të me dhjo, nuk po them që Tirana shkojnë 22.000 tifozë, jo se nuk mundet shkojnë,
Por në këtë ndeshje pritse është Kuksi dhe prap tifozërinë dhe Po bie zhurmën në kundërshtim me veten mos e thësh që nisën në bush është besoj e di se kush e bëri. Është Tirana, e kupton, ra në një kundërshtim në ra me brenda me Në cilin kundërshtim? Sipas informacioneve do skuqet flak nesër stadiumi në ngjyrën e kuqe. Nuk e di tani edhe pse shumica Shiko, në aspektin sportiv kjo është një gjë e mirë. Në aspektin teknik shpresoj shumë që të ndodhi. Mu më shkruaj, te Kuksi Tirana no 7600 bileta, shitura 5000 ka pas Tirana. Vetëm në si do ishin tjerë. Kjo ka fjalë që nëse Tirana ka më shumë tifozë se Partizani si çdo bleti. Imagjino se çfarë stadiumi do të ishte plot me Kuksin. Në çdo ndeshje. Jo me Partizanin. Megjithatë mirë. Partizani mbush vetë stadiumin. Marrim dhe nga një opinion të shkurtër. Marrim nga një opinion shkurtër. Shkurt, të lutem shumë shkurt se kalojmë në diçka tjetër. Starova, është ndeshje që e humbasin trajnerët? Se kanë më atë luksus. Rallë vjen që gjatë në harku gjithë sezonit bëhen trajnerët protagonist direkt. Direkt. Ndodhin, por shumë rallë. Kështu që trajneri dihet që ka rëndësinë e vetë në drejtim edhe e përsëris. Nga njerë bëhet direkt protagonist për mirë ose për keq, që është dita kur e fiton me zgjuarsinë e vetë, duke qenë që llogarisim që gjithë trajnerët janë nivel të mirë, është shumë e vështirë pra për vërtetuar atë që thash. Trajnerët kur është niveli i lartë, dhe kështu i lartë ke ne, është shumë vështirë që një trajner me taktikat e veta duke që du tjetërit ta fitoj vetëm për meritën e vetë. Por në harkun e një kampionatit mund qëlloj, për shembull kur mund qëlloj një trajner, thjesht për në gabim, për në ashtu, edhe nuk besoj se nesër do vi puna ke trajnerët. Jo, mund ta marrë në analizë në trajnerin. Nesër është ndeshje që mund të prodhoj shumë mangësi dhe shumë mira për trajnerin. Është për të parë, është për të parë. Është për të parë. Shiko, pyetja ishte direkte. E fiton, do ta fiton trajnerin. Apo është për të parë. Falë, se unë nuk jam e fushës. Sormani për shembull nesër mund ketë alibi në një moment caktuar. Jo, nuk them të trashit. Trajnerët mund ketë alibi. Për shembull kurse e boja për çfarë do ketë alibi? Për rastin e trashit. Aha, okay. Një pyetje konkrete. Saktu në panel bien dakord që Partizani doli kampion edhe në sajtë të trajnerit që kishte. Se janë specialist futbolli se unë s'jam. Nuk është pyetja kështu më. Domethënë, jo do ta kuptoj këtë sepse nuk jam specialist e futbollit. Por në përgjithësi trajnerët janë ato që bëjnë lëvizje. Dhe po them një gjë, ne kemi gjithë respekt për Durrën, me thënë drejtën, nëse në një moment caktuar Durrë nuk do të kishte hequr Shkurtajn në ndeshjen me Tiranën, ne vështirëse mund ta fitojmë ndeshjen, sepse Shkurta deri në momentin që ishte aty. Jo, me që po flasim. Në episod, me që po flasim për episode, sepse episodet caktuara përcaktojnë ndeshjet. Dhe po them edhe një herë, unë kam parë ndeshjen dhe nëse në një moment caktuar Shkurta do vazhdonte të ishte në fushë, ne do kishim shumë vërtetësi që sulmojmë. Dhe në momentin që Zoti Durrë vendosi të ta heqë Shkurtajn, sinqerisht në atë moment Tirana ka marrë revanshin. Është projekt duke morë diçka me men. Jo, s'po marrë me mend, ne po analizojmë, unë jam tifoze, nuk marr vesh fare po. Jo, ka me mua. Po bëj atë, domethënë që nuk e vërteton dot se çfarë do ndodhte me ndrimin që u bë, sepse ne shohim dinamikën, sigurisht se fati mund t'ia fusi dhe portieri nga porta në portë dhe mund të bëj gol. Po them nga dinamika e lojës. Po replikën që po të bëj tash. Okej. Nesër e ktheu kur e vepra e Bathës. Nuk e ktheu pse doli Shkurta jashtë, se sa vërtetot do ti nuk vërtetohet kjo gjë kështu. Nëse Batha nuk do kishte shnuar atë gol, do kishte po pra do ishte 0-0. Një gjë që mendimin e trajnerave direktu, se ka sigurisht ne heshti para jush, por perceptimi i neve amatorëve të futbollit ishte kjo. Ndërkohë më shumë Tirana përpara dali atë. Edhe hoqi një blokad. Kur humbet një ndeshje që ne themi ekzistojnë gjatë harkut të kampionatit, nuk humbet ndeshja vetëm për një lloj ndrimi, kupton? Janë aspekte tjera që mund thush mas neshe që ky ka bëj këtu, sepse ky veproi këtu, janë element tjerë. Po ndoshta edhe për një lloj ndrimi direkt vetëm të një personit mund qëlloj që ta humbasë se ke vepruar gabim. Se mund bësh gabim për shembull që ka një parim futboll që nuk ndrohet mbrojtësi qendrës, për shembull se po lun dobët 10 minutat e fundit.
Se sa të futët e tjetëri janë disa parime që i kemi ne. Sigurisht që po. Po, në rastin konkret t'jesh i bind që futbolli është edhe fat. Tirana, mos i kthejmë prapa analizën që Tani kujturoni më shumë fat, profesor. Jo, po krijonte do të rast për dhe aty del aftësia e individit, me gjithë lojën ja dha Zoti Qershin bitor, se ishte më i miri në fush batha, dhe Zoti atje thatë, do ta fus topin edhe unë atë ke tre kanë. Shikoj, nuk të replikoj dot se po flet mirë për Tiranën. Trajko po themi gjithë Jo, së shpyetje, po okej. Ju dhe kuptoni që flasë gjithmonë se u mund ca vite që them në nivel tifoze, flasë në nivel tifoze, po dhe në klub kam punuar, po dhe sa gjëra mendoj që me intuit, praj se e du futbolin dhe dua shumë, mendoj që me gjitha të prap në nivel tifozi, unë jam tifoze e të kuqes, jam e Bayernin, e Muniut, dhe në të gjithë historinë e tifozërit, në gjithë historinë e jetës time që e dua edhe është një skuadër e zemrës si që është dhe Partizani, Bayerni për mua, momenti ku se kam dashur atë skuadër ka qenë kur trajner ka qenë Guardiola. Tani, Guardiola unë adhuroj, është i bukri dheut, ka gjithë mirat e botës, por më hoqi gjithë dashurin për këtë skuadër në kohën që a ishte trajner. Siç ndodhi në rastin e sezonit të kaluar pastaj me Partizanin, që ram dakord gjithë që trajneri luajti një rol të rëndësishëm në këtë ngjarje. Tani, në këtë kuadër, në kuadrin jo, ka shumë teknik se unë nuk e di pastaj profesori e di më mirë. Një minutë të mbaroj. Ç'keti se na kineve këtu vazhdoti. Ka diçka pozitive në këtë këndvështrimin tim apo ja fuskotun? Është personi, fizionominë e cilit ka ekipi. Domethënë, nëse një trajner ka një strategji të caktuar, ka një mënyrë edhe fryma se ka qenë shumë rëndësishme edhe fryma është vërtet. Të drejtuar dhe të shprehurit modulin e lojës për ekipin e tij, atëherë ai është i kompletuar. Dhe shpeshherë njerëz që kanë 1, 2, 3, 4 parametra cilësor në karrierën e tyre janë trajner fitues. Jo të gjithë trajnerët janë fitues, por në një ndeshje të caktuar, nëse do flasim vetëm për derbin, trajnerët mund të analizojmë edhe për ndrimet që bëjnë, edhe për strategjinë e krijuar, për ndryshimin e saj brenda ndeshjes. Pikërisht pra, se unë mendoj që një lojtar mund të jetë shumë i mirë, po e vendose në pozicionin e gabuar, siç është dhe në profesionin tonë, në profesionin tonë, mund të jem shumë e aftë, po më japin të bëj një program që më kupton, do të thënë, unë mund të jem shumë e aftë. Unë jam gazetare, s'jam moderatore, nuk prezentoj do të një spektakl brenda një studio. Se unë jam gazetare dhe nëse mua më merr drejtori i televizionit dhe më vë të moderoj, nuk është një gjë që është e imja. Kjo është arsye pse kemi menxhin. Mirë, nuk ka lidhje. Jo, ka shumë të drejtë se nuk e bëj dot gazetare. Kështu që duke bërë analizë. Është shumë e rëndësishme sepse ti thua te Partizani erdhi një trajner si Skënder Gega, kishte dhe trajner atje shumë të mirë. Partizani kishte 4-5 vjet që shkonte nga vendi 2 te vendi 3 në web. Dhe asnjëherë nuk e kishte arritur dhe ne dim që për 20 e ca vjet dhe i fundit ka qenë Sulstarova që ka marrë kampionatin. Duke parë strategjinë e klubit, Skënder Gega u pa i duri, pavarësisht se Skënder Gega nuk kishte kishte trajnuar skuadrat të superiores. Ishte era e parë që trajnonte. Gjeti momentin e duhur, gjeti ambientin e duhur dhe arriti që me zgjuarsinë e tij të krijonte një grup i cili në 90% ndodhej aty me pak ardhje të bëri një grup i cili ishte cinik, por arriti që të merrte një kampionat shumë të rëndësishëm. Kurse, në qoftë se të flasim për këtë strategji tjetër, e heqim Partizani për mendimin tim gaboj. Pse? Mori një trajner... Mos i futemi, profesor, lutem trajneri, dinte esenca. Lutem mos i futemi asaj, se nuk futemi kur, lutem. Gerdi. Nuk mbarojmë kur. Ta jap me 2 pikë. Po ne dim se trajneri vjen dhe thot që lojtarët i merr. Profesor, ti bim edhe ti themi gjonat si që duhet trajneri edhe i mirë duhet. Është shumë rëndësishme se dhe Tirana aty e kishte ekipin. Ky grup që ka... Ekboja i ndorin drejt. Ky grup që mori Skënderi, ka qenë i njëjti grup që ka pas përpara. Dhe e di shumë mirë për Sostarova, se ishte përgatitur ky grup që e mori. E dyta, jeni dakord ju që ndeshjet që nuk ka dalë, ose kampionatet që Partizani nuk ka dalë kampion, ka bërë
loj më të bukur se sa atë vit që doli kampion me Skënderin? Po. Po, Partizani ka luajtur shumë më bukur. Ku ka qenë dhe Kubani dhe këtë dhe s'doli asnjëherë kampion. Pra, momenti, viti i të gjitha erdhi e solli këtë Partizan që t'ishte kampion. Ndoshta edhe jo kualiteti i ekipeve të tjera që e gjeti këtë Partizan dhe shtatë përpara. Ajo që ishte pik, një sekondë ta mbaroj. Ajo që ishte pik shumë e fortë e këtij trajneri, ku duket pika që në anën defensive dhe në anën asaj që kishte më të fortë Partizani, sidomos në anën e mbrojtjes, të gjitha ndeshjet e mbajti me shumë pak gola e mbylli kampionatin, që ishte që ishte pjesa dhe i mori 100%. Mirë, mos bëjmë histori të lutem. Bëjmë histori të lutem se i është shpesh. Po bëj histori historia pasardhë. Nuk mbarojmë ne, nuk mbarojmë kur. Ermal lutem nuk mbarojmë as me Lerdën, as me Po pyetjen se vetë Jo, nuk vetë unë. Po jo, pra unë vi këtu ju ka lutë në 3 vjet mbrapa. Unë bazën trajnerës apo fitojnë trajnerës? Kjo është pyetja. Atëherë. Vashë s'është 3 sezone, është 1 sezon dhe jemi akoma kampion fal atij sezoni. Një trajner është decisiv, mos Kjo është punë që flasim trajnerët tu burr. Nëpërmjet diskutimit tuaj dukon dhe masat. Me që the për rolin e trajnerit, do flasim tash për një klub, klubet e mira fillojnë që nga ato që bëjnë seleksionime të lojtarëve e tjerë dhe vjen dhe roli trajnerit. Roli trajnerit, po ta kapim ke fundit, ke vlerësimi i trajnerit është ka fillimi i vitit deri në fund, edhe se si del në fund vitit, si plotson objektivat. Por, atë që thashe përsëris, ka dhe ndeshjet veçanta, që sigurisht duhet gaboj një trajner, se gjithë trajnerët janë mirë në gjithë botën, po vinë, ata nuk e shef javë për javë, qëllon një herë që duket, fitoj Flori sot, sepse ai trajneri tjetër qëndoj mundi tjetërin. Tashti... Po ndodhë që se ka fajnë trajneri, si bine lojtarët. Një sekund, po the që shoh vetëm ndrimet. Aty e ka fajnë trajneri që si bine lojtarët. Trajneri vlerësohet kur e vendos skuadrën nga fillimi e deri në fund, kur skuadra ti vendoset në ekuilibër, kur skuadra zbaton parimet e futbollit modern, që të luajë 90 minuta në grup, që të luajë si në grup në sulm, si në mes fushë, si në mbrojtje. Janë shumë faktorë dhe në fund fare për vlerësimi. Por, pyetja konkrete ishte që mund të ndodhi që Sormani apo e po bori në njërin e budon. Nuk marrojmë asnjëherë. Ta bëjmë një pyetje të fundit. Ka merita ky e botë ky ndryshimi i Tiranës? Po dhe ka. Si po dhe ka? Po dhe ka. Ka pra. Atëre, është trajneri, mund të bëj ndryshim trajneri. Sardi lutem, më thonë, ke bajtur për shumë kohë gjatë blusën e Mazrekajt, nga dole me Tiranën. Vetëm vendimtar nuk Mazrekaj ka mik. Unë shumë futbollist mik që po ke veç blusën e Partizanit, dikur ke qenë me Dinamo, i ndronë her paserën. Dinamo i mungon. Ti kampionati vetëm. Ke veç blusën e Mazrekajt. Unë kam shumë miq që janë futbollist. Po? Mazrekaj kam shumë mik që është nga Kosova. Kam mik Arjan Pishën që ka qenë me Tiranën, ka qenë dhe me Dinamo. Edhe në kupën, se me Tiranën. Me një vit, po me Tiranën erdhi sa me në finalin e kupës, kur Dinamo fitoi kupën e fundit, ne kam qenë stadium duke mbështetur Pishën për fitimin e kupës pak a shumë. Brenda në ADN në Tiranës? Unë jam Tiranës me Tiranës autokton? Po. A mirë, okej, Eno, më thonë edhe... Dem Babadem Tiranës, Dem Babadem. Po tash Dem Babadem më shumë se 120 vjet. Me që përmende probleme çështjen e kapacitetit, më thonë kolegë që Partizani dhe kur doli kampion nuk mbushin Selman Stermasin do të tha. Thuaj Bizotrista, edhe Astremi vet nuk mbushin Selman Stermasin. Mirë, okej, kanë stadium dakord. Erni gjithë la praka. Kisha që me la prakse ti? Nuk merr fare me numrin e tifozëve që ka Partizani. Fare. Nuk e kanë idenë se sa tifoz ka Partizani. Ka tifoz të heshtur, kështu, nuk tregojnë. Publicitet vjen pas pak. Mirë, vim prap. Dhe u kthyem sërish në pressing, faktikisht u vazhdon biseda, po unë duke qenë se folëm për euforinë e Tiranës, folëm që mbushin stadiumin, pyetja ime është sa e mbushin klubin.
Sardi, lojtarët, se tifozët. Mbas ndeshjes, kur fitojnë zakonisht, dalin festojnë. Kush janë më aktiv? Mos tregotim. Tash ti më tregu me morëm qafti? Në WhatsApp pastaj, në WhatsApp. Jo, mua s'kanë vetëm thot WhatsApp, pastaj a je di shumë mirë. Mua kush më vjen i them hik, më bëj stërvitje nesër. Unë e di shumë mirë dhe Sardi e di shumë mirë se kush janë, po thosë mos Sardi do e thoshte. Sart the që je në grupin e punës për të bërë një himn të ri. Po punohet për himnin e ri të Tiranës që paka shumë të kthehet, ka qenë nga 7 vendori. Po, nga Luan Zheku, po mendojmë të bëjmë një tërë. Okej, ka pas disa padashe dhe kjo kënga. Disa edhe në një klip, në fakt ka disa himne, edhe në një klip tifozësh se Gvericat dhe fanatikësat do bëjnë atmosferën e shkëlqyer. Nisi me Tiranën. E nisi me Tiranën, jo nga dëshira ime, okej, përkthehet si duash, po është Tirana Partizani. Tirana Partizani. Klipin e tifozëve të Tiranës, më pas klipin e tifozëve të Partizanit. Nisi me Tiranën dhe e ndezim pak edhe për të folur, jemi në pjesën e fundit, natyrisht luhet kemi hyrë në ditën e derbit. Përcjelljen vim pas pak. Mirë, themi në studio. Po të flasun, do falem. Batut kisha. Po. Qa mendimi kishe për këtë klipin e dytë, Koka? Për cilin klip? Për klipin e tifozëve. Ishte klip redaksional. Se gjumi kjo e dyta. Ja, mos e shferon fakt të sa. Kjo është e tjetër. Qa përgjigje ti kthejesh? Ishte batura me dobët që më ndoj. Me të drejtën me jo, po mëzinte gjumi se ishte shumë monotone. Nuk ishte batur, nga muzika, mund të thotë që ishte një gjë shumë monotone. E ke shumë gabim se Sardi po lëviz të duar. Përveç se kishte edhe mungesë teksti, dhe kishte vetëm një partizan me partizan. Kishte tekst Unë skuptoj nga muzika Sart. Me gjitha të ritmik, kanë devim melodike, kurse kjo ishte thjesht një... Eri Tiranës, mos... Ajo është another story. Unë skuptoj nga muzika, paktën të dyja kanë ato ritmet e veta, adrenalinën respektive, janë dy tifozërit cilat prodhojnë spektaklin agresiv. Për nga aspekti prajsa, unë shpesh e shkoj shoh ndeshje edhe nga ana e tifozëve, pra nga pjesa ultra, se më pëlqen shumë të shikoj aty. Vetë kujdes mos prishni karrigë se herë, stolat. Fani. Ideja është këtu që po ta dëgjosh, nëse kjo është realisht, unë di që Partizani ka një tjetër, nuk ka këtë. Pak të me të çfarë kam dëgjuar. Nëse kjo është për derbin është muhabet tjetër. Jo, s'është për derbin. Kjo është dasara më ndihmë. Kjo është pasimi i tifozëve. Po tifozëve. Janë disa. Po ajo që luhet zakonisht kur luan Partizani prites. Himni oficial është tjetër. Ajo është më interesante ai tjetri. Po mirë. Ajo ka disa tekste që është thirrje Partizan. Janë të dyja skuadrat pa një himn. Po që mirë është të ke një himn. Ato do bëj Sardi, unë po hymi ke Florin Umajesit ja bëj Partizani. Ja u kry. Unë do them këtë dhe do e mbyll. Shpresoj shumë që tek kënga e re Sardi ketë pjesë edhe për vargjet shumë të ndjera të Tiranës, po të qytetin kush e boni, ai njihni babën ju. Kaq ka. Dasar, atë është e thënë në mënyrë auto. Te prekutetit e kam thuar. Babën te prekutetit ku ka shpik kam së babën. Nuk është kjo pjesë. Kjo ishte për çunat. Është kjo pjesë. Ja, çuar Geronos, okej, rregull. Çështja autoktone, se megjithëse në mënyrë më flor, futbollist autoktoni ka hershëm i Tiranës si në nivelin që nuk po hyn tek biseda. Sikur unë jam edhe në E tifozave. E tifozave. Sido që tjetër. Kemi, domethënë, ne si ish sportist, ish futbollist, kemi ndier peshën e gjithë tifozërisë stadium, është shumë e bleshme, shumë e domosdoshme, dhe besoj që të dy ekipet e kanë nivele super maksimale. Nëse ka një të vërtet, është që ekipet kur ballafaqohen midis tyre, ballafaqohen dhe me tifoz, dhe me klube, dhe me njerëz. Pra, ndeshja është në nivelin e saj maksimal. Kështu që duke respektuar vetë ekipin, vetë kundërshtarin, maksimalizon dhe vetën tënde. Sepse do ta kesh kundërshtarin të dendet fort, që tregosh dhe ti forcën tënde. Edhe vetë tifozët janë imazhi i derbit. Edhe vetë tifozët janë imazhi i derbit. Të qarta, me gjithse është numri më i madh i njerëz i tifozëve prezent në stadium ndonjëherë. Në të gjitha ndeshjet që luhen në kampionatet shqiptare ndër vite. Ndër vite po. Po kjo është ndeshje që ka më shumë tifoz, problematikat janë nga më të voglat që kanë. Domethënë nga më të pa llogaritshme. Megjithatë në nivel profesionist është starova një derbi i tillë e ke përjetuar në Pankin, një ndeshje e tillë. Sa përqind merë pjesa që në rastin konkret nesër do ta ketë Tirana më shumë, mazhorancën e tifozëve?
Në flasë për lojtarët. Pa ndikon. Shiko, nuk janë gjonat fikse. Janë shumë faktorë se ti mund ta kesh gjithë stadiumin, në superioritet. Po? Por në qoftë se kundërshtari që ka më pak, apo jo, se ka dhe vende që kanë 50-50. Po këtu është pritë si ka më shumë. Atere, vendimtarë është mënyra lojës. Kur kundërshtari të rinë zotrim topin, ta më qef topin, edhe tifozeria fillot të bëjt tifoz, mëse në arron që të bëjt tifozlikun. Ajo, atmosfera nuk diskutohet, të lojtarit 12 kanë vu për para shumë vitës, nuk e kemi thonë edhe, kanë thonë tjeret, a i ka vlerën e vetë, por sa më profesionistët tjetë skuadra dhe lojtarët, aq më pak ndihet për negativisht ajo gjë. Edhe diferenca e skuadrave të mlaja dhe lojtarëve të mirë është kjo, dhe më thënë që nuk e kanë problem, punën e janë përthuajse Champions League, UEFA League. Do të ketë një sinkronizim midis tifozërisë dhe ekipit. Pra në momentet që ekipi është në moment të dobët gjatë ndeshjes, duhet mbështetet direkt nga tifozëria. Dhe këto janë domethënë pyetje. Vetëm kaq është. Ne kemi pas tifozëria e fortë dikur kur unë luajsha futboll, ti s'kishe filluar akoma. Tifozët... Normal nëse je... Po primoqës nuk ka pash për atë. Se da ka të me dalë bëndi. Që që dushën bashkë... Do të s'kisha... Kafshim. Qojë kërë dhe i fund. Ke që Malstafa e vjetër që fatkeqësisht shoj edhe historinë e neve nga 50 e sipër, e sfumoj komplet, se këtë më duhet ta them, ma thot Shkirti, historia nuk ka më 26 aty në Çakanov. Do të tishe kështë opcion të ishe pep me një vend tjetër. Atëherë, Flori, tifozët të Tiranës Partizanit ke Kashia ishin gjithë bashkë. Po, për të kërë. Edhe koreografia ishë kush ishe më shumë pulluma, edhe kush kishe në flamur më të madh. Kupto? Edhe ka ardhë, pati një lloj pauze, tashti kanë filluar të imitojnë tifozëritë e huaja. Po them një luftojnë tifozëritë, por lojtarët edhe skuadrat janë bërë tash janë bërë, është bërë monotone. Roma Lazio për shembull. Fillon spionazhi, se si do të dali Roma me pankartën atë thelbin. Edhe kështë zbulu që Roma emi ne, ju si jeni gjo, se kemi emrin Roma ne. Edhe kështë mos spion dhikun, kundër përgjigjet. Sa doli Roma emi ne, ato qitën banderonin krau tjetër, si për Roma së është qielli bardhë blu. Lojtari 12 vlla. To janë gjëra që zbukurojnë atë që rrin televizor, që rrin stadium, që shef koreografi. Po pra thjesht për ekipin thash, mendoj që duhet të jetë në sinkron. Pra në momentet e dobta të ekipit duhet mbështetet nga tifozërit. Kjo fakt që Tirana Fanatika ka vendosur një standard të ri të bërit tifozërit. Keni dhe kapital kjo. Jo, kapitali është më bravo, po në modelit e tifozërisë ultra është Tirana Fanatik si e ka vendosur standardin në Shqipëri. Si tifozët e ka humbur tradit Shkodra, Vllaznia. Kur lunte një skuadër mirë në Shkodër, me Shkodrën e madhe, me dirigente, me Zon Ragame, Sababiz. Edhe ne kemi ndjerë. Thjesht publiku bonte tifozlik për skuadrën kundërshtare. Më vonë, se duhet ta kujtojmë çik ato kur fillon gurat, kur fillon këto shishe dhe këto. Kështu që do të keqen me që kemi ndjerë gjithë themi vërtet. Nuk do shkon duart trokasin. Lojtari 12 shkon në bazë të 11-s. Sa mirë shkon 11-ja, aq mirë ke dhe lojtarët 12 që janë tifozë. Qofse ti nuk shkon mirë, lojtari 12 nuk do bëhet më protagonist. Do bëhet për të kundërtën. Kështu që indikatorë si pas rezultatë. Duket sikur ky kampionat nuk ka pas dashur. Të paktën tifozërit nuk e kanë praktikë asnjë skuadër. Vetëm derbi, se pjesët e tjera pastaj është kështu. Ne po themi tash në përgjithësi si është pjesa, është kështu si themi ne. Shkon në bazë 11-s. Kur Kuksi boni golin, kupto, për 3 sekonda nuk pati hezitim. Fillon tifozët e Tiranës prapë me mbështet skuadrën. Tash fillon diferenca. Kjo është tifozliku i vërtet. Kur jemi keq, duhet mbështesë, se kur jo mirë jam vetë. Jam vetë. Po. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Mirë, jemi minutat e fundit, do të ngacmoj pak për Mazrekën, kishe përshtuar po 1 sekondë ri. Do po të marrë nga koha e miksimit tënd, po okej, është në justifikohet për çështjen e derbit. Tu kemi 2 futbollistë të tjerë, natyrisht nuk mund t'i pyesim të gjithë. Kjo është ajo pjesë që ndoshta do ta komentojnë shumë vite më pas, por jo shumë, sepse vjen kjo dhe në fakt kapiteni i skuadrës
zhvishu nga emocionet të ri, Jo, mos zhvishu. Zhvishu bërë palestrinat dhe futbol. Mos e nga emocionet, pas nga emocionet. Mirë, emrin? Doni Qyra. Dhe me 19 vjeçaret. Natyrisht, gare fort edhe në derbet e skuadrave të moshave, kur luani ju? Normal, derbi me zor pritet, derbi moshave. Dhe... Mos duket sikur aty e keni pak më të vështirë, se shoh shpesh që ka edhe dilni nga vetja, gjak nxehtësi, një zje në njëri tjetrën aty siç duket keni më shumë nervozizëm. Apo e kam unë gabim, të rritojnë këto, mos e shiko ato, por nëse ka gjë tjetër, është skuadra tjetër. Po, le të themi, po derbin e ekipit të parë, natyrisht që gjithmonë e ndiqni. Normal, gjithmonë jemi në stadium. Aha, gjithmonë në stadium. Dhe Partizani pati shumë vite që nuk e frenon të dështimin që lloj hyrja në stadium. Nesër kënë ndonjë parashikim? Normal që unë për Partizanin do flas, po... Aha. Tirana prapë, skuadra fortë, skuadra që kryeson kampionatin. Sa mendon që dalin? 0-1 për Partizanin. 0-1 për Partizanin, mirë. E la Tiranën pa gola fare. Jo, Tirana pa gola, çdo gjë mund ndodhi, është një nga prognozat Bugatti Blet. Mund thoshte 1-2, por jo 0-1. Atëre, një derbi ju e fituat. Natyrisht një skuadrë nuk e kishit menduar kur që do ta mundit Partizanin 0-4, edhe në pak edhe pamjet që të 17 vjeçarëve që fituan Kupën e Shqipërisë. Po. Atëherë duhet të them që një merit përfitore nuk i përket për vetëm çunave të ekipit, por i përket gjithashtu gjithë stafit të Akademisë së Tiranës dhe pjesë më të madhe 2 trajnerëve tanë, Miguel Memeli dhe Arber Abilaliaj, të cilët janë shumë të përkushtuar në punën e tyre dhe kërkojnë gjithmonë më të mirën tek ne, si në anën e stërvitjes dhe në anën e edukative. Edhe anë edukative. Mendojnë që... O Qashan, më bëjnë që shola që këta Partizanit japë maksimum me Tirana, vla. Arbri, Migeni, Torasa, Batha, ke pa shush... Mi ma ta të servisin moshat, më bletë shketanin. Jo, kur vinë ke Tirana japën maksimum. Por e këta servisin moshat, në një fëmi të mësërë. Pjesën e moshave, Tiranën... Falë, kur bëj një derbi dhe nuk u dha maksimumi, që ke këto se po më të njënë sonte? Derbi jepet maksimumi. Duan të justifikojnë pse po fitojnë me lojtarët e Partizanit. Jo, nuk i kuptoj. Për sa i përket se po flasin çunat dhe për moshat dhe këtyre duhet japim më shumë rëndësi. Apo kishe kot Ekipi Tiranës në kampionat është plot 14 pikë përpara Partizanit. Në 17 vjeçarët. 17 vjeçarët. Kështu që nuk ishte rasti që do fitoshin Kupën e Republikës. Ai qartë. A kuptove? Pra, e gjitha kjo është punë që bëhet sistematikisht dhe që erdhën që kanë ardhur ekipi ka ardhur deri këtu. Prandaj kjo është për të përgëzuar se edhe në kampionat çfarë do ndodhi mbas 2 vjetësh. Edhe po ecin shumë mirë. Edhe trajnerin se hoqën një herë trajnerin se këto punë bëhet Tirana. Tirana është keqja vetë. Është keqja vetë. Ai trajner ka qenë shumë i mirë, ka nxjerrë dhe herë kampion këto prap. Erdhi tash përsërit prap detyrën e vet dhe shpresoj që kur dalë kampion këtë vit ta heqim. Tash po e rezervoj. Ta heqim prap. Ta heqim prap ti dobë. Dhe derbi sot do kishte dëshirën e madhe, natyrisht që unë mendoj që ta kishte dëshirën e madhe, por Partizani është tjetër sot nga Partizani që gjetët ju në fushë. Po, normal. Në derbin e madh flas, Po, kuptoj derbin e madh. Mendoj se të jetë një neshë që të jetë plot me surpriza dhe emocione të mëdha. Besoj se rezultati nuk e di si nuk jam shumë i bindur për a do fitoj Tirana apo jo, besoj do bëj një lojë të mirë. Me këmbë në tokë, kjo është shumë e bukur. Falenderoj mirë. Mund të uleni. Dhe për la futbolli mund të bëhet një moderator sportiv. Një moderator sportiv. Pse jo? Sardi, çfarë ishte historia Mazrekajt? Me se më pyete për bluzën, që kisha bluzën. Po më thanë, më pyetën se unë s'dija. E vërtetë që e kam bluzën. Kjo ka ndodhur mes Sardi ka shumë bluza, Jo, ka qenë një sfidë mes gjysmës së Partizanit dhe disa miq të Mazrekajt. Dhe unë kisha një pjesë të kaluar, të futbollistit të kaluar të Superligës dhe disa të rinj dhe kishim lënë një tip basti që në qoftë se unë humb bas do t'jepja kufjet e mia. Në qoftë se ai humbiste do m'jepte bluzën. Tash i besoj kuptohet kush është fituesi. E qartë. Kam dhe kufjet edhe kufjet bëjnë më shumë. Megjithatë, si humbet Partizani sot Dasara? Sa pyetje? Po pyetje, po pyetje sa. Po jo, s'është pyetje. Nuk është pyetje, kjo mirë. Jo, si dakor, me qetësi. Merrem me qetësi, dakor. Të riqem. Dakor, vazhdojmë konstatim. Si humbet Tirana sot? Me u kemi minutë. Si humbet Tirana sot?
Po, edhe ky është konstatim. Edhe ky është konstatim. Mirë, më jep një prognozë të ndën. Jo, nuk kam asnjë prognozë. E bukur aty është e surpriza. Urojt mos kemi fatin e derbit parafundit, kaq? Vetëm kaq. Pse kaq e ftohtë, pse kaq e dorëzuar? Të ngrohtë skuadra, çfarë? Jo, nuk ka lidhje me këtë, ka lidhje me faktin që derbi në ndryshim nga çdo takim tjetër gjithmonë ka të tjera surpriza, të papritura, pritshmëri, dhe pritshmërit janë shumë të larta, edhe surprizat janë shumë dhaja gjithmonë në çdo derbi. Siç ishte ajo e derbit kaluar që tash Edhe ndodh. Edhe ndodh. E nxora jashtë. E nxora, nuk e gëlltitë dot. Të mbeti këtu. Të mbeti këtu, qava 5 minuta, sigurisht. Erdhi momenti tjetër, po një lloj prognoze reale, objektive. Nuk kam asnjë prognozë. Absolutisht, Bledi ka, unë e shoh. Jo, unë kam pa diskutim që po, unë kam një përshmëri dhe kam një ndjeshmëri shumë të mirë. Që? Dhe unë... Se kanë fituar derbin e fundit dhe kanë këto përshmërit e mira tani. tani. Po të ishte direkt mas një derbi nuk do e kisha këtë, po unë duke qenë se kam parë, me thënë drejtën, e kam parë dhe Partizani, besoj se isha duke parë ndeshjen Partizani flamurtari para 2 javësh në Selmas Tërmasi për të thonë që s'kam komplekse. Dhe realisht me atë çfarë kam parë, me mënyrën si Partizani adreson ndeshjet, dhe si ka adresuar deri më sot, dhe ajo çfarë ndodhi me Bylisin, por dhe mënyrën se si Tirana i ka adresuar gjitha ndeshjet, mendoj që për shumë arsye Tirana do ta fitojë ndeshjen. Po Bledi, po ky bën krahasime tash me çdo ndeshje. Hajde marrim derbit 1-1. Marrim derbit 1-1. Sa gole janë bërë në moment fundit? Në minutë fundit. Në gjithë të derbi që kemi parë, shkëlqyra kanë qenë shumë bukura dhe me shumë emocione. Të pyetje dhe nuk u përgjigje. Tani ishte kjo ishte përgjigjja ime. Po ne tash jemi këtu për të bërë detaj. Jo, kjo ishte fjala e fundit. Në fund fare fiton grupi. Fiton grupi. Grupi është për momentin Tirana është më ekip se sa Partizani. Partizani nuk është akoma. Kur ka qenë Partizani më i favorizuar, realisht unë e kam thënë që Partizani është më i favorizuar. Për ndeshjen e nesërme çdo gjë mund ndodhi, por të gjitha treguesit më çojnë tek një fitore e Tiranës edhe në shembullin e çunave 17 vjeçar. Edhe në shembullin e çunave 17 vjeçar. Floriza, i dëgjon, vazhdon të bluash për derbin e femrave, do jetë long time. 2023 është limiti, është koha që të gjitha ekipet elit do ta bëjmë të ndarjen. Bëni kampionatin. Ekip elit, ekip të bazës. Bëni kampionatin. Të mirë. Deri në vitin 2022-2023. Ato punoj për 2023-shin, ti dhupe kampionatin. Ato punoj për 2023-shin, punoj lart. Okej, mirë. Ekipet e elitës të futbollit në Shqipëri. Një prognozë për derbin, lutem. E lëmë lidhën, një prognozë për derbin. Prognozë për derbin. Okej, prognozë Tirana-Partizani do të jetë për femra. Të dy ekipet në sezonin 2022-2023, se cila për tyre do të jetë nga një ekip femrash dhe derbi do jetë dhe midis tyre futboll për femra. Besoj që jemi në këto... Bëni kampionat mirë pa rezultate 13-1 dhe 17-0. Edhe një. Një kampionat më i mirë do të cilte një derbi më të mirë. Pikërisht, të po të shpjegoj. Që duke filluar nga ky sezon dhe në vazhdim, investimet do jenë aq të mëdha, sa që klubeve do të vihet një kusht që në sezonin 2022-2023 secili nga ekipet nga klubet elit të futbollit shqiptar të ketë në organikën e tij prognozë për derbi. Një ekip futboll siç e ka për sistemin. Problemi nuk është aty, problemi është duhet kemi sa më shumë lindje femra. Jemi në mbyllje, prognozë për derbi. Ekip femra, se s'po kemi lindje, po ikim prognozë për derbin. Prognozë për derbin, lutem. Floriza, derbi kryeqytetit. Si ishte lojtari i Tiranës? Ekipe femra çdo të ky? Edhe Partizani. E burë para përgjithësisë. Jo, unë zakonisht kam batut kur... Po, një sekondë. Dhe nëse kam batut, nuk dua ta tregoj atë që mendoj për ndeshjen. Nëse më pyet si tifoz, unë ta them. Jo, thuaj si ta mendosh ti? E mendoj që Partizani për shkak të disa mungesave kryesore siç e evidentuam dhe këtu. Dhe për shkak se ndeshja e fundit i krijoi dhe një atmosferë negative për sa i përket rezultatit. Se nëse do të vinte pas 2 rezultate pozitive, pra pas fitores në Laç, do fitonte edhe me Ballçin, do ishin pozita të barabarta me Tiranën, apo Tirana nga krahu tjetër që arrit ta fitojë ndeshjen në sekondën e fundit me Kuksin, që i dha një entuziazëm dhe ka karikuar maksimalisht. Me këto janë 2 raporte që unë vën balans, dhe këto 2 më japin kuptoj që Tirana mund të jetë më pranë fitores. Më pranë fitores Sarova Tirana? Aktualisht Tirana është favorite për ta fituar ndeshjen, por unë jam 50-50 se derbi ka treguar historikisht është 50-50. Është një pragmatizëm kampion i... Absolutisht jo, këtë prodhon derbi. Ti tha Flori, unë kur me qenë bësha replik, qa foli, tha tamam. Pra, favorit është Tirana. Për momentin, sepse e tham, janë pikët, janë euforia e këto. Partizani me mas barazimit. Por, rezultati është
50-50. Si dihet Sa asjerë. dini se kush e fiton derbin. Mirë, ato nuk e dim, por në pak nisur nga rethana, Tirana... Sepse me këtë logjik, ka rezultu që skuadra që ka qenë 12 pikë mrapa, ka rrafë vendin e parë. Jo i herë, po historia e derbit shqiptar më të famshëm kjo është. E këtë freskë derbin e kaluar. Ka fitu skuadra që nuk ka qenë më mirë se tjetra. Prandaj është ajo fjala e famshme, derbi është i paparashikueshëm. Mirë, kjo është i paparashikueshëm është dhe kupësit e uta. Nuk e gjithë kampionati kështu, gjitha paparashikueshme. Prognozën e jep. Është prognoze. Okej, mirë, do të na duhet ta mbyllim Këtë dhe Sardin, mo. Sardi, Si pytet gjithë. Ko gjithë që me dine kemi në tërë. Kemi qenë këtu kur ishte Tirana keq. Si pytet gjithë. Aderman e kuajt më në ultime. Shkurt, Aderman nga jeni, Shkurt. Jo, s'dua të dëgjoj, Shkurt, fiton. Si tifoz, jam me Dinamon dhe nuk jap asnjë lloj rezultati. Një sekond. Si tifoz tash jam me Dinamon dhe nuk mund t'jap. Kush fiton? As Tirana as Partizani, se nuk e kam te kjo pjesë. Pjesa tjetër është si specialist futbollit, nuk më lejohet të them. Nuk lejohet. Atë çka kërkon fjalën? Pritë është interesante kjo. Nuk më lejohet të them që Partizani është 6 pikë mrapa dhe do fitojë Tirana. Është derbi dhe derbi ka gjitha rezultatet brenda. Pra është derbi me 50-50. Kështu që nuk shoh as Tirana, as Partizanën të ketë 1% më shumë. Po me barazim do kënaqeshin? Dro, barazimi është në xhep se barazyve 0-0. Sardi do t'ikim. Shkurt. Mendoj që thjesht bukur, objektivist. Jo si unë mendoj që do jetë ndeshje shumë e luftuar, do dalin dhe barazimot jetë. Barazim, megjithatë okay. Mirë. Jam më shumë nga Tirana, normalisht po mendoj që do jetë barazim të vogël. Pas keni një kimi të çuditshme në distancë. Hajde ikim gjithë lumtur në shtëpi me barazim. Parashikim. Kaq për këtë mbrëmje Dasara, faleminderit. Faleminderit. Si për herë, në momentin e dur, në kohën e dur, në studion e dur dhe me adrenalinë e dur. Falteje, sigurisht. Jo falmeje, falnesh. Mirë, faleminderit Dasara Karaiskaj, moderatorë televizive, DJ Sardi, natyr tifozi Tiranës dhe autor i himnit të radhës, himnit oficial tashmë me 100 vjetorin e Tiranës që në gusht do t'jenë edhe festimet, një komision dhe i grupune është ngritur, po i përket gushtit kjo. Faleminderit, profesora Agim Canaj, Suleman Sarova, Ermal Tahiri, Floriza dhe Enos Karqo dhe Blet Koka që si për herë një tifoz i smur i Tiranës. Unë jam i shëndetshëm fakt. Shumë i shëndetshëm. Okej. Ja, profesori. Falenderoj edhe çunat, skuadrën e 19 vjeçarëve të Partizanit dhe fitues të kupës 17 vjeçarë të Tiranës. Kaq për këtë mbrëmje, shihoni ndeshjen derbi sot në orën 19 në impiantin më të bukur në Shqipëri. Po dhe së bashku shihemi të hënën në 10:30. Po të shohim se çdo prodhoi kjo ndeshje dhe të tjerat e superioresh, sepse kampionati kombëtar nuk ka vetëm Tirana Partizani. Natën e mirë dhe mirupafshim. Natë.